Përshëndetje dhe jemi mbrëma, shikues të ABC-imi në pressing, puntata e parë për vitin 2021. Rikthehemi shumë shpejt, si kundër është rikthyer dhe kjo Alba shumë shpejt pas një pauze dhe një udhëtim egzotik të çmendur, a? Si është edhe që egzotik i çmendur, po egzotik fare, më kishte munguar kjo studio. Gert, më kishte munguar të flisnim edhe për një analizë me të ftuarit tan. Ka qenë një vit në fakt shumë i vështirë. 2020 ka sjell dhimbje për gjithë shqiptarët. Unë uroj shumë nga zemra që 2021 të sjellë shëndet mbi gjitha, pastaj gjitha gjërat e tjera do të vinë vetë. Do të flasim për kampionatin shqiptar. Do të flasim për shumë çka. Në tema të ndryshme, gara rikthehet shumë shpejt këtë vit me ndryshe, fundjava rikthehen, madje jo fundjava e premtë, ja, me një vllaznia Teuta që do bëj xixa. Ne do të shohim se ç'ndodh dhe megjithatë sot do të ndalemi të flasim pak për vllaznin në tërsinë e saj, jo vetëm si kampion e dimri. Natyrisht do të ndalemi tek pjesa e teremeve shumë e rëndësishme, te pjesa tjetër e menaxhimit, sepse sapo ka nisur edhe Mercato, madje Elton edhe Sulejmanov ka prezantuar Tirana, e shoh tani në rrjetet sociale në Instagram. Për një goditje tjetër të madhe të Tiranës, mund të zyrtarizohet në minutat në vazhdim, që është Taulant Seferi. Taulant Seferi. Shumë se ekipit ton kombëtar. Marrëveshje uazimi kuptohet nga zviceranët e Young Boys, megjithatë le të presim për të parë se ç'do të ndodhi. Natyrisht edhe pjesa e Mercatos bën atë hapsinë vetëm mirë. Janë rënë në shkrim një prezantim të ftuarit pasi koha ngushton dhe kemi për të folur shumë. Kam në studio kampionen e dimrit, kryetarin e bashkisë Shkodër, zonjën Voltan Ademi. Mbrëmje zonja Ademi. Faleminderit që je këtu. Faleminderit që morët mundimin nga Shkodra me shi për të ardhur në Tiranën me shi. Megjithatë, vllaznia është më mirë se kushdo tjetër. Endi Tufa, koleg gazetar pranë Top Channel në panelin ton si për herë. Arbilaci, kam përsëri në studio, një mik i kësaj studio, shef i garave pranë ligës profesionistë të futbollit, mi mbrëma. Faleminderit që jeni këtu për të folur për shumë çka. Zoti Arben Dervishaj, antar i Komitetit Ekzekutiv Federatës Shqiptare të Futbollit, do të flasim me zotin Dervishaj se ç'ndodh me terrenet. Kishte edhe një apel përpara pak ditëve, zoti Arben, që klubet duhet bëjnë shumë kujdes. Patjetër, jemi në gjendje në dimër, jemi në gjendje të keqe terreneve, po shfrytëzohet si për ndeshje ashtu edhe për stërvitje dhe do na krijojë probleme, do na kthej në 2002-shin ato gjendje që kemi pasur. Kryesisht po shfrytëzohet për stërvitje. Dhe kjo rikthen edhe një herë gjendjen e mëparshme dhe këtu klubet duhet bëjnë shumë kujdes në të kundërt, unë nuk e di, po ha mendësoj të them që federata do detyrohet të ndërhyjë me sanksione. Elton Marini, menaxher i mirënjohur për të folur dhe për Mercaton, por edhe në çdo moment për të ndërhyrë. Kur do të flasë zonja Ademi dhe Ervin Nikolla, drejtori i sportit në platformën Tring. Mirëmbrëma Ervin. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. Faleminderit, aty ish kemi për të folur Fjalba për shumë çka, ti nuk je tifoz e vllaznisë. Është ke katërta, është ka shumë zgjedhje për vllaznisë, pa mundur, më nuk ka mundsi pak zgjedhje për vllaznisë. Në Tiranë për vllaznia është një ndër preferuarat e mia dhe mbet shumë qefi që po shkojnë mirë. Megjithatë, je kënaqur, të vjen keq të them her pas here Voltan? Jo, ta e që fjallën kryetare? Përkundrazi, në fakt jam këtu si tifoz. Nuk ma lejon etika mediatike e ekranit, me gjitha të, po e bëj këtë me akull pas i fillim. Jo, unë jam një mike e emisionit tuaj, nuk është hera parë në fakt që jam këtu, apo ja? Absolutisht. Dhe unë kam kënaqësi që ti jem sonte, e mirë prit aftesën, jo vetëm si kryetare bashkisë Shkodrës, sepse vllaznia na jep nderë të gjithëve, jep nderë edhe institucioni që përfaqësoj, por sot jam si tifoze, jam si një ndër ata që e kam mbështetur, vazhdoj ta mbështes skuadrën tonë. Edhe je kënaqur? Sigurisht. Je shumë e kënaqur. E kam thënë edhe një herë tjetër, por do ripërsëris, është një kënaqësi e pa mas në Shkodër kur ka ndeshje. Ne s'kemë mundësi të shkojmë në stadion, sikurse e dim, domethënë. Edhe në pamundësi njerëzit mblidhen në ato hapësirat e veta, të vogla, edhe në lagje, si dikur. Edhe ti shohësh ata kur bëjnë tifozeri në rastet më të bukura të vllaznisë në fush, është një mrekulli. Dhe ndoshta kënaqësia më e madhe është pikërisht ajo lumturia që kanë gjithë ata që gëzojnë për shkak lojës shumë të mirë që bën vllaznia, konkurruese, dhe pastaj patjetër për rezultatet dhe pozicionin që ka. Për pozicionin që ka. Më thonë shumë tifoz që unë e lexova pak e pashë në rrjetet sociale që është zyrtarizuar pikërisht Taulant Seferi, Elton. Dhe është Sulejmanov, ose është i Nov, apo është i emër, Taulant Sulejmanov është pikërisht Taulant Seferi. Mos kam emrin në pasaport të tillë. Është një histori e ngjashme. Është zyrtarizuar që është pjesë e klubit futbolli Tirana. Është një nga sulmuesët që teorikisht mund t'i bëjë shumë punë Tiranës, sepse është
le të themi qëndër sulmuesi pastër, edhe pse nuk është qëndër sulmuesi statik që Tirana ka pas vitin e shkuar në atë pozicion, por është një sulmues që mua personalisht më pëlqen se ka forcë të madhe fizike, është lojtar punëtor për skuadrën, jep cilësi sulmit për atë rolin që interpreton në atë mënyrë të veta, nuk është një shënues i madh golash, kjo është e vërtet, duhet ta themi. Por ndoshta kampionati shqiptar mund të jetë një i niveli pak më të lartë. Sulmues kryesor është besoj. Për dra? A sulmues kryesor është? Ska qenë as tek shpresat, as tek kontara? A. Për karakteristika, ashtu si shikoj unë, domethënë është një sulmues që ndron shumë mirë. Okej, okay, mirë, do të vim, pas... do të vim te merkato. Jo, nuk është çështje arbi mushin tipikisht. I ngjashëm me mushin pra letar. I ngjashëm me mushin. Është një dyshe fantastike sepse janë të dy lojtarë të sulmues të dy, por që praktikisht nuk kombinojnë. Por sekondër kemi thënë shpejt do marr ikonë e tij dhe ai. Jo, si emër është emri i madh. Emri i madh, por do marr ikonë e tij për t'u adaptuar me futbollin shqiptar. Kjo është histori tjetër. Kthehemi tek Shkodra. Vllaznia kryeson Binçëm, kryeson me merit, është kampion e dimri. Megjithatë, brenda sinqeritetit tënd, zonja kryetare, nuk e kishit menduar që do shkonte kështu. Është merit e Vllaznis, apo paralel është edhe dobësia e kundërshtarëve që kanë bërë shumë gabime rrugës? Objektivat tona janë ato që i kemi thënë disa herë, në fakt që stafi teknik, drejtues, trajneri, Matkoja, gjithashtu, të gjitha i grup teknik që punon kanë vendosur, duke pas parasysh kompozimin e skuadrës, punën që bëjnë, edhe që kanë bërë performimin e saj, dhe sigurisht ajo që ata pretendojnë dhe mbështesin është pozicionimi në katër vendet kryesore, domethënë. Sigurisht çdo titull që ne mund të arrijmë është një bonus shumë i madh, patjetër. Kjo vjen ajo që unë kam vlerësuar personalisht, duke parë në mënyrën se si ata punojnë, në seriozitetin, frymën, kërkesën e llogarisë, sinqeritetin, bashkëpunimin, grupin. Po jap disa aspekte që nga një herë dhe vaznesi kanë munguar, por që janë një vlerë e shtuar në sajtë një punë që stafi teknik bën. Une e theksoj shumë këtë, sepse e verifikoj, a që më bën përshtypje për shamu, mu që më ka ba përshtypje, them si tifoze, apo si njëri që e ndjek vazni nga ofër, është që kur shënohet një pikë atje, të gjithë vrapojnë tek trajneri për ta përqafuar. Nuk kisha parë më përpara. Dhe kjo ndodhte tek Vllaznia. Dhe këtë sigurisht ka një merit shumë të madh stafi teknik. Nga ana tjetër, puna serioze që ata bëjnë, patjetër është një motiv edhe është një premisë shumë e mirë për të punuar në mënyrë serioze. Ajo që thonë është që ne ecim hap pas hapi dhe në fakt i kanë verifikuar në rezultatet që kanë pas, edhe në punën se si kanë bërë, kanë mësuar nga gabimet. Dhe vazhdojnë të punojnë fort. Kuptohet me atë, ndoshta dhe kultura e shkollës gjermane në këtë rast mendoj që ka dhënë një vlerë, patjetër mbështeten atë traditën që ka Vllaznia, në atë futbollin edhe në atë traditë që ka skuadra apo ka, sepse ka, ne kemi një grup të caktuar të futbollistëve që janë rritur në Shkodër, kanë punuar, janë rritur aty, domethënë. Ka profesionist. Unë shpresoj që të ecim përpara ashtu sikur se kanë nisur. Absolutisht. A mendoni se ky është viti i Vllaznis ku pas shumë vuajtjes dhe peripecisht ka shansin që të risjell titullin në qytet? Sigurisht. Përsëri do ta ritheksoj. Sigurisht është viti i Vllaznis. Është viti i Vllaznis në kuptimin që skuadra po punon edhe skuadra po jep rezultate dhe emocione. Deri më tani është vazhdon të jetë e tillë dhe ashtu do të jetë. Pastaj rezultati që do arrim do të varet, jemi akoma herët, jemi shumë herët, kemi për të pasur shumë përpjekje. Edhe kampionati, ne kemi pasur raste që kemi qenë edhe në pozicionet favorizuara dhe ka ndryshuar, por fakti që merret me seriozitet dhe merret hapa sapi dhe ka një mbështetje të vazhdueshme, qoftë nga Alban Xhaferi, që falenderoj publikisht, sepse ne në një sinergji punojmë dhe mendoj që edhe kjo është një vlerë tjetër e shtuar. Ndryshe nga ajo që ne kemi bërë më përpara, sepse imagjinoni, shtohen fuqitë e mbështetjes dhe të gjithë ajo, po themi, skuadra punon dhe teknika punon, por ndërkohë ata që tërheqin e mbështesin nga mrapa është dyfishuar në këtë rast dhe nuk flas për pjesën financiare vetëm, por flas edhe për mobilizimin e të gjitha burimeve njerëzore të tjera me asistencë, me mënyrën se si ne mbështesim dhe mendoj që kjo është që nuk e kemi pasur, nuk për ne nuk ka qenë mundur. Mirë që ta shkartojmë pak. Arbi, Vllaznia, e heqim klasifikimin, se kemi para, edhe pse është një indicie. Bën futbollin më të bukur deri tani, apo skuadra që ka bërë diferencë? U themi bën të dyja. I bën të dyja? Bën skuadrën që luan futboll më mirë, dhe bën dhe diferencë duke luetur të futboll më mirë, gjë që bën akoma më të bukur kompozimin e dy elementëve bashkë. I komplimentoj për mënyrën se si kanë menaxhuar një handikap që e mendoja në fillim sezonit, euforinë që e kanë edhe për pak traditë qyteti,
sepse ne jemi gjithë të rritur në këtë komunitet dhe me edhe në për stadium edhe kuptojmë, bëjmë diferencimin edhe të traditës që gjithë se cili nga qytetet ka. Dhe fakti që e menaxhuan mirë, kaluan një provë vërtet vështirë me veten, më shumë të e kishin me veten. Tani në shof duhet mos kenë frikë dhe të përmendin fjalën titull në çdo moment, sepse ajo skuadër ka brum, ka potencial, është e mirë menaxhuar, është e mirë ndërtuar. Trajneri besoj që është një nga arsyet e këtij suksesi të paktën deri tani, edhe për detajin që përmendim kryetaria, apo dhe për dhe për mënyrën si skuadra luan. Ka ikur pak nga mentaliteti klasik i vllaznisë së viteve të fundit, po diskutonim më para se të mbrinim studio, kanë vendosur të mos riciklojnë gabimet, mos sjellin, nuk kam asgjë kundra figurave, por ka disa momente ku duhet të ndërrysh për të bërë revolucion në mentalitet, në mënyrë që të shmangësh gabimet e përsëritura, të mos bësh ato të bësh ndoshta të reja, por të provosh diçka ndryshe. Vllaznia po e bën shumë mirë. Nëse do të arrin të përmirësojnë disa detaje teknike në skuadër, nuk dua ndërrysh sepse nuk më përket të futem te kjo pjesë, por nëse do të arrin të rikuperojnë disa pak gjëra që edhe për pak mundësi që ofron mercato janarit, kam përshtypjen që do të luajnë futbollin më të bukur, kjo është e sigurt, sepse gjërat nuk mund ndryshojnë nga këtë moment mbas, por besoj që do të jenë mes dy vendeve të para. Megjithatë, më e vështirë tashmë, Marin, ti ke përvojë si lojtarësh që të ruash presionin poshtë se sa të arish kreu në sipër. Pa dyshim që është më e lehtë të luftosh për të kapur vendin e parë se sa të mbash atë. Megjithatë, unë doja të shtoja në diçka që pak njerëz e dinë. Që? Besoj që presidenti e ekipit e di shumë mirë që puna ka filluar që vitin që shkoi. Kjo vllazni vërtet është e bukur si vjet, por baza e ekipit, unë mund t'ju përmend lojtarët, janë 6 apo 7 lojtarë në formacion që janë lojtarë që kanë ardhur për herë të parë vitin e kaluar dhe është një bazë e mirë. Ky staf i ri teknik i shtoi, kuptohet, me elementë të tjerë si cilësor si Imeri, Da Silva apo Isaevski, që për mua është një nga anësorët më të mirë të mbrojtjes që luan sot në kampionatin shqiptar. Kuptohet edhe me plotësimin e grupit për të pasur, le të themi, role të dubluara në skuadër, sepse një skuadër që pretendon të paktën në objektivin minimal që është pjesëmarrja në Kupën e Evropës duhet të ketë edhe le të themi stolin e fortë. Në këtë drejtim besoj që kanë punuar mirë, por e ritheksoj, është baza është krijuar që vjet. Që vjet. Mirë, Gjan Gert më ngjan se ma kujtoi Eltoni, më ngjan me pak ministrin e Tiranës, se kemi ngjashme për fat keq, ndoshta edhe për fat mirë, u rikthyem nga kategoria e parë, ngjashëm, një vit më parë, ndërtuam një skuadër të ngjashëm atë që Marini përmendi, e përforcuam, me zhvilluam veten, pas fituam kampionatin, ndoshta mund të jetë një fotokopje. Po më ngjason, më sjell. Zonja kryetare, po i bie shkurt. A ka para Bosnia? Ne nuk kemi probleme që lidhen me financimin. Ne tashmë po rekuperojmë edhe pjesën burokratike që lidhet me aspektin e administrimit publik. Ne kemi miratuar buxhetin, do vijojmë një herë me pagesat për dy muajt e fundit. Dhe do të vazhdojmë pastaj në mënyrë normale, është një buxhet që bashkia ka siguruar, dhe njëkohësisht vijojmë në brenda janarit me pjesën e ankandit për pjesën e shitjes. Për pjesën e shitjes. Që do duhet të realizojmë domosdoshmërisht, jo vetëm si një vullnet, them vullnet politik vendor, por edhe si një përmbushje detyrimit ligjor tashmë. Është sa mençuar gjatë këtyre muajve që okay, është ka zhvën nga sponsori pjesa e vet, po ka vonuar bashkia, kjo për fatin e mirë tuaj nuk ka reflektuar në rezultat në skuadër. Administrimi publik gjithmonë, domethënë, vështirësia e administrimit asnjëherë edhe në kohën kur ne kemi financuar tërësisht skuadrën edhe klubin, asnjëherë nuk kemi pasur problematike që lidhen me borxhet, me lojtarë apo me të tjerë. Përkundrazi, Vllaznia është një nga ato skuadra ku të gjithë marrin hakun që takon dhe askush nuk ngelet, domethënë, pa marr atë. Kjo është e rëndësishme për të thënë gjatë gjithë viteve, jo vetëm sot. Pjesa që lidh me administrimin publik, dhe prandaj fatmirësisht ne kemi një normativ ligjor që do ndryshoj këtë qasje dhe është normale, është fakti që aspekti burokratik i lëvrimit të fondeve është rigjit. Është administrim publik, kërkon ca rregulla të tjera që në administrimin privat nuk ekzistojnë. Dhe ka leci, dhe sigurisht kjo ka kosto e më madhe oportune është koha. Okay. Ne e dim këtë. Dhe koha sigurisht ka qenë kosto e më madhe oportune edhe në rastin e administrimit të klubit futbolli Vllaznia. Mendoj që kjo është e kaluar dhe sigurisht është amortizuar këtë vit edhe në bashkëpunim me zotin Xhaferi, por do të vazhdojë të jetë edhe më thjesht në momentin që gjithë klubi privatizohet, më shitet. Ne sigurisht, ajo që unë kam thënë është kjo, që ne do të vazhdojmë bashkia Shkodër, do të vazhdojmë ta mbështesim sportin,
dhe jo vetëm futbollin, po sportin në tërësinë e vet, edhe në momentin kur ajo të jetë në administrimin privat, sepse ne gjykojmë që kemi pjesë të atij vullneti që duam ta mbështesim sportin. Dhe patjetër këtë do ta shpreh. Histori tjetër tani u ka ardhur kot. Fakt doja të shtoja kur shoh zonën e Ademit dhe gjithë historikun e vllaznisë apo mbështetjen e saj, kujtohet pak a shumë zoti Gjika, janë dy nga kryetarët e bashkisë që kanë bërë çmendurira në Thonjza për të investuar tek futbolli dhe në një farë mënyrë kam përshtypjen që ajo që ka ndryshuar këtë vit zonja Ademi, nuk e di pak të nga jashtë apo si e shohim ne, është që vllaznia ka një zot. Nuk e di nëse zoti Xhaferi është ai i duri apo jo, por të paktën deri dje thuaj që është si mall pas zot në kuptimin që shkonin ato para, por deri diku ka patur dhe abuzime. Nuk e di se ju ndoshta e dini më mirë, por kam përshtypjen që ka qenë buxheti më i madh në vitet e shkuara. Jo, nuk është sot. Do të them, pra është e vërtetë që ka sot një, përveç administrimit, pra është një mall me zot dhe jo pa zot, siç ka qenë deri tani. Atëherë, unë thash edhe më përpara dhe do ta ritheksoj. Ajo që ja tha, e thash edhe më përpara. Ajo që është ndryshe nga më përpara, është fakti që ne në një sinergji mbushim ato hapësira të cilat nuk i mbushim dot më përpara. Që janë fundi, qoftë mobilizimi burimeve njerëzore, edhe për gjëra të thjeshta për të shkuar pas skuadrës, që ndonjëherë nuk e ketë mundësi të mundshme, për arsye të administrimit thashë edhe një herë publik, nga një herë edhe për çështjet e lehtësive financiare për likuiditete që kërkohen, dhe kjo sigurohet në një partneritet me një subjekt privat. Kjo është merit patjetër një sinergjie. Sot ka më shumë fonde bashkë. Jo, nuk është. Jo, nuk është. Si klub? Jo, deri në këtë moment ne jemi në fakt në kuotën mujore e kalojmë atë çfarë kishim një vit më përpara. Sigurisht, kemi një skuadër më të mirë, kushton më shumë, sepse jemi dy partnerë, jemi partnerë që punojmë dhe vendosim qoftë financat dhe qoftë burimet njerëzore. Ajo që është merita është duke qëndruar në aspektin teknik. Zoti Xhaferis dhe të tjerë në partneritet me Bashkinë Shkodër, edhe në aspektin teknik ata janë një mbështetje dhe një sy edhe tjetër më i hollë dhe që shkon më mrapa çdo çështje edhe çdo aspekti, qoftë në nivelin teknik, por qoftë edhe në nivelin e lojës, qoftë në nivelin e edhe të mbrojtjes në aspektin e publik të fjalës. Si funksionon teknika ka qenë vitet e shkuara jo, që vllaznia? Jo, do ta jo. Nga kategoria? Jo, ta mbaroj edhe këtë. E kam thënë prapë disa herë dori përsëri, bile e kam thënë në një studio me ju. Në moment një ndër problemet që ne kemi pasur është janë të ndërhyrje që kanë ndodhur tek vllaznia dhe tek klubi nga jashtë. Jo, nga jashtë e kam fjalën jo nga unë. Përkundrazi, unë respektoj gjithmonë nivelin teknik dhe mendoj që në sa i të profesionalizmit mund të arrihet në ato rezultate dhe kam besu gjithmonë kështu, por në sa i të ndërhyrjeve që shpesh që në disa raste kanë qenë dhe kriminale. Dhe unë këtë e kam thënë disa herë dhe po e them prapë sonte. Sigurisht në momentin që bëhet një grup më i madh bashk, është edhe një punë më serioze që bëhet, sigurisht edhe një mbrojtje për të mbrojtur punën që ne realizojmë atje, që shpesh nuk ka qenë mundur. Ka pasur dyshime për ndërhyrje dhe politike. Unë nuk mund ta konfirmoj këtë, por fakti që unë kam thënë një gjë, që në momentin që unë do të arri që, edhe ky është synimi im, aty në drejtimin e kryetarit të Bashkisë Shkodër, është që të shitet dhe të shkoj aty si kurse duhet në një administrim privat, apo në një grup administrimi privat, për mua do t'jetë arritje shumë e madhe njëkohësisht, por edhe një vazhdimësie që ndryshme e mundshmërisë së rritjes së klubit futbollit Vllaznia. Sepse në fund fundit kështu duhet me kenë. Administrimi publik, thashë njëherë, ka dobësit, ka të mirët e veta, sepse ka financat e sigurta, dhe për këtë, ne kemi pasur financat e sigurta, nuk mund bëhet fjalë për abuzime, për kundrazi, ne kemi klubi që jemi audituar. Ju e dini që ka patur një fond vllaznia më të madhe se çdo klub gati. Ta marroj, fondet tona janë publike, Gert Bilit sa herë i ka par janë online. Po, ka patur një buxhet të madh. Kontratat tona janë online, ne ndoshta jemi klubi më transparent pa dashur, por për shkak se jemi 100% publik, kemi një... Edhe të tjerët kanë përqindjet e veta publike, por Vllaznia dhe Bashkia Shkodër patjetër kanë një transparencë e zeza mbi të bardhë, është lehtësisht e lexueshme kjo. Sigurisht kemi pasur vështirësitë tona në administrim, patjetër, kjo duhet me u pohu dhe është ashtu sikur se thuhet. Por nuk mund bëhet fjalë për kundrazin, ne paguajmë, ne nuk punojmë me dy paletra,
ne punojmë ashtu sikur se ligji e thot, ne sigurisht kemi detyrime ndaj tatimeve, por ne i deklarojmë që të gjitha. Dhe për këtë un kujtoj ministrin Ahmetaj në parlament, që ishte klubi më i formalizuar, thash, vllaznia, dhe po flasim 3 vjet më parë, jo sot. Megjithatë jeni klubi debitor me një shifër të konsiderueshme. Sigurisht, jemi se kemi deklaruar të gjitha. Hajde të hyjmë të gjithë të auditojmë, por mendoj se nuk është rasti dhe unë shpresoj që çfarë arsye janë krijuar këto borxhe. Ne nuk kemi pasur kontrata shërbimesh. Ne nuk kemi deklaruar kontrata shërbime. Kontratat tona janë kontrata pune. Domethënë, nëse një trajner paguhet 3000 euro, për mbi 3000 euro ne paguajmë të gjitha detyrimet që janë detyrime tatimore, tatim fitimi, tatimi të ardhurat, tatim. Domethënë, ne paguajmë atë që i takon ekstra shtetit. Dhe sigurisht, për këtë dhe kjo nuk ndodh vetëm në vitin 2020-21 do vazhdoj, po kjo ndodh 2013, 14, 15, 16 e me rrë. Ervin, një histori e Shkodrës si as vetë nuk e kuptonin, kryetaria thotë që ka një garanci financiare për pjesën e mbetur. Ka garanci financiare, e parë njërë më vjen shumë mirë për Vllaznin, futbolli shqiptar letë mirë pres krahapur Vllaznin, Vllaznin e traditës, gjitha tjerave që i dim gjithë së bashku. Është një situatë gati-gati e pabesushme, kur jetë një syren ditjes, por më bëhet qefi që rikthehet fuqishëm në kryet kampionatit një klub nga rrethet. Sepse kur një klub nga rrethet kthehet në kopën e kampionatit, atëherë gjithçka bëhet dhe më interesante, bëhet dhe më tërheqëse. Do të ketë ndoshta edhe më shumë polemika nëpër studio apo siç e nisëm pak a shumë që pse u fol për Partizanin, nuk u fol për Vllaznin e gjëra të tilla. Mua më vjen mirë që Vllaznia është në këtë situatë tani. Jam shumë kurioz të di nëse procesi i privatizimit do të përmbyllet përpara zgjedhjeve të përgjithshme të prillit apo pas tyre. Sepse duam s'duam në realitetin shqiptar kemi patur disa situata të cilat dhe mund t'i krahasojmë, ku vite zgjedhore kanë përkuar me ngjitje stratosferike të klubeve të rrethëve, sidomos. Zonjë kryetare? Për një korrigjim, Vllaznia është rreth vetë. Që do të thotë që Vllaznia kthehet aty ku do të duhet të ishte, edhe për këtë. Për këtë bim dakord gjithë. Personalisht. Nuk e kam, jo, nuk po korrigjoj, po rivendos aty ku duhet, domethënë atë emrin e mirë që vetë kjo skuadër ka dhe për shkak të historisë që ka, jo vetëm futbollit, po në shumë sporte. Dhe patjetër që por kjo është për merit të saj në këto sot. Nga ana tjetër, ne do vazhdojmë me procesin. Kjo nuk lidhet domosdoshmë, nuk ka ndonjë lidhje me datën e zgjedhjeve as pak. Fare. Përkundrazi. Është një vit i ndërlikuar, janë muaj. Nuk ka asnjë lidhje biles ne gabojmë nëse e lidhim me këtë proces. Kjo vlen. Zgjedhje kanë çdo qytet. Kjo vlen gjithmonë, se ne kemi zgjedhje çdo vit. Kemi pas edhe vjet, kemi pas edhe para 2 vitesh në 2017, kur unë nisa vlerësimin, do me thënë, se unë kam pretenduar që të mbyllim më përpara. Por ram nga kategoria, patëm problemin edhe dilema e këshillit ishte që pse duhet të fillonim shqitjen ne, kur skuadra ishte në një kategori më poshtë. Dhe mund të mos merë të vlerën që i takon, vlerën publike që i takon një klubit të tillë duke qenë një kategori më poshtë. Kjo ka qenë një ndër çështjet që ne kemi diskutuar në Këshillin e Bashkisë. Domethënë është një proces që nuk jo domosdoshmërisht nuk ka lidhje fare me këtë aspekt. Procesi është tërësisht teknik. Dhe unë mendoj se psohesh faktit që mund të ndërhyj politika këtu. Është një ndër kriteret, nuk ka qenë privatizim në asnjë rast. Kemi korrekt. Ka qenë financim. Unë kam bërë dy herë. Unë kam qenë në kohën kur i ndjeri Myftar Çela, nuk ishte më. Edhe Vllaznia kishte nevojë për mbështetje, unë kam qenë kryetare e Bashkisë së Shkodrës, edhe në një diskutim në Këshillin e Bashkisë Shkodër thashë unë kam derin dhe krenarinë edhe kënaqësinë që ta privatizoj dy për të dytën herë, dhe uroj mos të jem për të tretën herë, asnjëherë kurrë. Dhe e them për ripërsëris, dhe vërtet. Edhe në atë kohë përpjekja jonë ishte kuptohet në një formë organizimi tjetër. Ne u përpoqim që të bashkunonim me donator dhe atëherë kanë qenë pikërisht ata që e kanë mbështetur. Në këtë rast nuk kishte as pak lidhje me politikën, s'ka pas asnjë lidhje me politikën. Unë e kam dëshmuar këtë, ne kemi dëshmuar këtë. Edhe në këtë rast, një ndër kriteret do të jetë pikërisht kriteret që lidhen me entitete që nuk kanë lidhje me politikën. Ka sot emra zotën kryetare?
ka, një ndër ata është Zoti Xhaferi, ka të tjerë që Zoti Xhaferi është publik tashmë, nga ata që nuk i di. Zoti Fushaj është ka dalë. Patjetër, është ka shprehur, po për çështje etike, unë do përmend ata që publikisht janë shprehur. Pastaj ka edhe të tjerë që kam më kanë telefonuar. Ka kompani të mëdha që janë apo më kanë telefonuar për të marrë informacion lidhur me kriteret. Në fakt, për të gjithë ata që na dëgjojnë, kriteret janë të shfaqura online, kriteret bazë, po them. Në këtë moment që flasim, ne po diskutojmë me Federatën Shqiptare të Futbollit, aspekte që lidhen me përputhshmërinë, pra me disa kritere, përputhshmërinë që do duhet të kenë subjekte që marrin pjesë në blerje, lidhur me rregullat UEFA, FIFA. Për shembull, nuk mund të jetë një subjekt që ka një skuadër tjetër në të njëjtën kategori që luan për të privatizuar, po marr një rast të tillë. Pra, do shtohen këto kritere që nuk janë pjesë e aspekteve teknike deri më tani. Ka një datë limit se kur do të shpallet që nga këtë datë që ne mendojmë që në momentin që do marrim konfirmimin nga federata, mendoj për 2 javë besoj, do duhet fillojmë me shpalljen. Ajo do qëndroj 20 ditë e shpallur në buletinin e shpalljeve publike dhe pastaj do të vazhdojmë me vlerësimin. Po, tani për te pyetjet që bëra, normalisht që nuk mund të hedhim poshtë diçka vllaznia ka bër, siç u tha edhe më parë në më shumë se një vit. Pra një ekip konstant, një ekip që u ndërtua, por reflekton në klasifikim. Një ekip që ka patur lojtarë që kanë luajtur gati gjitha ndeshjet e këtij sezoni, dy të tillë. Normalisht që në Shqipëri, nëse ka pagesa dhe gjërat shkojnë në rregull, normalisht skuadra do të ecë përpara, por nuk mund të lëm le të themi në hije dhe përtej të gjithave batut kjo edhe impaktin politik që do të kishte një vllazni në kryet e renditjes në praktikë 5 prill. Mirë, kjo është gjithë tjetër. Mirë, të zoja Vultana, kjo është taksative që fitusi i mundshëm në atë kohë që mendohet do ta marri paketën kontrolluese të vllaznis duke mbartur edhe debitin? Është vend si kriter? Është kur fshihet një kompani dhe kjo lidhet me aplikimin e ligjit me aplikimin e ligjit për shoqëritë tregtare, ajo shitet me të gjithë, do të thënë, shitet me emrin e mirë, shitet me asetin që ka të lojtarëve, shitet me traditën, shitet me tifozërinë, se unë e di çfarë them unë, aseti më i madh që ka vllaznia është tifozëria. Nuk ka aset më të madh se sa tifozëria. Është brend emri. Dhe nuk është vetëm tifozëri, ju nuk flasim vetëm për Shkodran, po flasim edhe për nivelin për te Shqipëri, do anë edhe në Shqipëri, kombëtar edhe për te Shqipërisë. Jo vetëm emigrant, po edhe të tjerë që janë tifozëri e lavdërueshme, domethënë. Dhe unë mendoj që kjo është një rasti kryesor që ka vllaznia, që në fund fundit bën edhe atë emrin e mirë. Nga ana tjetër, pjesa tjetër pastaj që lidhet me privatizimin, sigurisht do të jetë një proces. Nuk mund të do të jetë një proces që në fund fundit do të njëkë edhe përpasoj. Janë disa çështje që lidhen me diskutimin që po bën federata për aspektin e qoftë ligjit për sponsorizimin apo ligjit për detyrimin e futbollit. Ne shpresojmë që të ketë një vëmendje sportin në këtë rast. Dhe kjo vlen jo vetëm për vllaznin, por vlen për gjitha klubet, sepse nuk është vetëm vllaznia, janë edhe klubet e tjera që kërkojnë në një farë mënyrë një farë lirie dhe mundshmërie që ata para në vend që të që t'i paguajnë për tatime apo për kamadvonesa për shembull. Mirë, kamadvonesa. Të mundi hani një investim për sportin. Kamadvonesat do t'ju zerohen sepse principali. Atëherë bie gati. Atëherë është gati për gjysmim. Atëherë është gati për gjysmim. Është ndihmë shumë. Është gati për gjysmim i detyrimit. Për debitin që do me gjithatë faktet që edhe tani të paktën sipas ju e dini më mirë se jeni këtu, sipas le të themi referuar edhe legjislacionit të ri zgjedhore është e pamundur që në harkun kohor të 2-3 muajve të veproj qeveria 4 muaj pa duhet kalojnë zgjedhjet që të vazh të bëhen këto veprime. Ose mund të jetë si fasadë justifikuese këtu nuk e di. Tani procesi po flasim, domethënë e rëndësishme është që kjo gjëja të ndodhë dhe të ketë se janë dhënë premtime, po do duhet të sigurohemi ndonjëherë që kjo gjëja të ndodhë ndonjëherë. Jo, politikisht, ke besim. Nuk po flas, jo, po flas teknikisht, nuk ka lidhje fare. Jo, heqim subjektin që ti përket. Ke besim? Jo. Nuk ka, unë them që është më e pakta, sepse shteti i kushton asgjë. A di çfarë asgjë? Imagjinoni, me aq lek asgjë që kërkohet për kamadvonesa, që në fund fundit nuk po flasim për principal detyrimesh, po flasim për kamadvonesa. Në fund fundit imagjinoni ajo të kthehet direkt në investim për sportin. Imagjinoni çfarë benefiti dhe ekonomia zinxhir pastaj edhe prodhon. Po ekziston pra mundësia, dhe në fund fundit kjo është llogari edhe ekonomike që shteti jon do të duhet bëj. Po. Jo. Ky është diskutim shumë i gjatë i bërë dhe i vlefshëm për sportin, për futbollin, më shumë për futbollin, por edhe për sportet e tjera pa diskutim.
është temë e zaruar që meriton të diskutohet gjithmonë. Vllazini do ta ndihmonte shumë sikundër edhe klubet tjera që kanë patur një tranzicion apo themi të vështirë. Të vështirë dhe janë shkëputur me detyrime të mëdha të mbartura. Gjashëm është Vllaznia, Flamurtari, Tirana gjithashtu apo dhe klubet tjera të cilat kanë patur detyrimin që të qëndronin korrekt ligjit, ndryshe nga një pjesë tjetër, jo abuziv, por një pjesë që janë detyruar gjen rrugë të tjera për të operuar. Uroj dhe shpresoj shumë që ai draft propozimesh të realizohet. Premtimi është bërë, vullneti në duke qëndron, por shoh që ka vonesa, ka dhe zvarritje. Uroj që kjo mos ta preki Vllaznin në një moment tjetër delikat të këtij sezoni, sepse përtej dëshirës dhe parashikimit apo dhe besimit për rezultatet mirë teknik, kanë një tjetër titull për të fituar, duhet të marrin licencën për të marrë pjesë Kupat e Evropës, gjë që është një titull më vete, me shumë vështirësi. Besoj sepse e njoh procesin, e kam vuajtur vetë kur isha te Tirana. Është shumë proces i komplikuar, është shumë proces i vështirë, sidomos për klubet që vinë nga ajo pjesa tranzitive që përmenda. Ndaj uroj që ta marrin këtë titullin pavarësisht nëse fitojnë kampionatin apo shkojnë në një vend tjetër që i çon Kupën e Evropës. Është duhet ta marrin, duhet bashkunojnë me shumë instanca, është shumë vështirë. Uroj dhe shpresoj shumë ta marrin duke nëse kjo është rëndësishme. Është proces teknik. Dosja voluminoze e licencimit. Do me thënë, me pak fjalë, për të mos u kthyer në kakofoni, zonja kryetare, Shkodrës i mbajnë gjunjët financiarisht deri në fund sezonit. Kjo nuk ka ndonjë diskutim, besoj. Jo. Nuk ka përkundrazi. Nuk ka që të mos reflektojnë skuadrën se është pjesa më delikate. Jo, përkundrazi kemi një sinergji pozitive dhe mendoj që do të vazhdojmë me një ritëm edhe më të plotë se sa jemi deri më tani. Një ritëm. Për kryetarin e bashkisë, a mund të themi se tashmë është një njohëse e mirë e futbollit? Ju falenderoj për pyetjen. Unë nuk mund të them se jam njohëse e mirë e futbollit, por për shkak të edhe të detyrës, por edhe të faktit që gjithnjë më tepër ndoshta jam afër skuadrës, e ndjek shumë afër kampionatin gjithmonë. Edhe më bën vite tashmë, njoh edhe vështirësit, apo nuk duhet përmend, jemi në fillim viti, po edhe pikpyetjet që shpesh lindin edhe në administrimin e ndeshjeve me rallë, jo diskutime që bëhen edhe në studio televizive, unë gati ju ndjek gjithmonë. Faleminderit. Edhe kjo reflekton pikërisht dashamirësin, patjetër, vullnetin pozitiv, por edhe dëshirën e mirë që kam për ta mbështetur, qoftë skuadrën time, por edhe për qenë pjesë e futbollit. Kryetare, më fal, kisha pyetje, i ndjeni i njëni vetes një merit për këtë vllaznin që është sot këtu, ashtu si ndoshta për rënien nga kategoria, ndjeni një lloj borxhi me klub, me qytetin? Unë do të shkruaj një libër për këtë. Edhe ja kam premtuar vetes. Është një sfidë jo e vogël dhe nuk po them kalvar, se është fjalë e rëndë, po një sfidë e vështirë me shumë pengesa, të lloj-llojshme, me të cilat vetë personalisht jam përballur, por imagjinoni duke pasur një, se unë jam person shumë i hapur në fakt, edhe marr edhe kritikat, marr edhe sugjerimet, por përballem edhe jam përballur edhe me vështirësi shumë të mëdha. Dhe në këtë rast, kjo ndoshta më ka ndihmuar për të tejkaluar, mbase Zotin në ndonjë rast ka qenë shumë afër meje në vështirësi shumë të mëdha që ne mund të kemi pasur për vendimarrje të duhura në momentet e duhura, për shkak të situatave të ndryshme që ne kemi pasur tek Vllaznia. Për këtë un jam i falendëruar me atij, vendimarrjeve të duhura që ne kemi bërë për ta ruajtur Vllaznin ashtu sikurse është, pa prekur, pa ndikime politike, shumë e rëndësishme kjo. Edhe për të shkuar drejt një rrugtimi e lirë drejt privatizimit. Mendoj që për këtë kam bërë përpjekje shumë të mëdha. Përpjekje maksimale. A mendon që nëse titulli dhe kupa vjen në Shkodër, Shkodra digjet? Kuptimin e mirë të fjalës. Shkodra digjet kur fiton Gjermania. Jo në ato djegje, digjet, ke parasysh domethënë mbas shumë peripecish. Në Shkodër vjen ky satisfaksion. Në Shkodër parë vaksina jo. Në Shkodër, sigurisht, fisek zjarët edhe busqeshje dhe gëzimi njerëzve përbëjnë atë djegjen e qytetit, gjithmonë. Dhe në të rast, gjithë titull, dhe apo gjithmonë në që fësa arrim ne objektivat tona, gjë që kërë së një me unë, pas taj gjithë titull, thash është një bonus për të gjithë ne, pa tjetër që është i mirë pritur, i dashur, është një gëzim.
Shumë i madh. Shumë i madh. Megjithatë, përpara se të shkojmë publicitet, kemi edhe zotin Dervishi këtu. Zonja kryetare, dëgjova tek këtu në distancë trenerin që tha kanë problem fushë. Ka ndonjë hapësirë për dëmin fushëre, federata mund të jetë gati. Në të paktën në çështjen e investimit. Dëgjova trenerin diku që shoh problem. Ne kemi marrë një vendim ne kemi miratuar buxhetin për vitin 2021. Edhe një ndër vendimet që ne diskutuam me Këshillin është fakti që financat që do hyn si ardhur në bashki nga shitja, pra nga blerja, domethënë, nga shitja e klubit, do të shkojnë direkt për ndërtimin e fushave sportive. Ne ato para ashtu si kur se do hynë, ne do i hedhim për ndërtim infrastrukture për futbol. Është një hapësirë apo aty ku është, është në fushën e shtetit? Jo, nuk është vetëm ajo, nuk bëhet fjalë vetëm për rreshtin rusin, por ideja është që në dy hapësira që ne kemi identifikuar, të mund të vijojmë ndërtimin. Dhe imaginoni, në qoftë se ne fillojmë minimumi, ne do fillojmë 600 milion lekë të vjetra, domethënë tavani poshtëm i shitjes, çat jetë më tepër përsëri do të jetë për këtë qëllim, por imagjinoni ti investojmë këtë para. Ka indicie që do të shkojë shumë më tepër saq? Dëgjoj, disi është puna ne kemi pasur idenë borxhit të shëmbrë, da. Tani po flasim për fonde që vijnë vetëm nga pushteti vendor, jo nga të tretë. Ne kemi bashkëpunuar me federatën për stadiumin, po stadiumi është për të organizuar ndeshjet. Edhe ne duhet jemi korrekt me këtë. Ne po flasim për infrastrukturë sportive në ndihmë të stërvitjes edhe qoftë akademisë, por edhe të skuadrës në Superligë. Prandaj, imagjino, ne kemi qenë zero. S'kemi pasur lek. Atëherë, imagjinoj po flasim. Më sinqert se ka i bini. Tani filloj me 600 milion lek, minimalisht me 600 milion lek. Unë mendoj që është hap pozitiv dhe po flasim. U xham lerë sepse. Dhe po flasim për financime vendore. Qose marrim për. Jemi të hapur për të bashkëpunuar qoftë me qeverinë, qoftë me federatën. Në qoftë se do të kemi një partneritet, ajo mund të dyfishohet. Po imagjinoni, imagjini një qytet tjetër që investon pushteti lokal. Unë mendoj që jemi bashkia e vetme, jemi bashkia e vetme në Shqipëri. Nuk ka qytet tjetër që dashuron ka shumë futboll, sa po të thotë. Ne vetëm ne. Nëse nuk fillon vetëm ne. Por kjo na impenjon për të vendosur se ne nuk financojmë vetëm futbollin, ne financojmë gati 20 disiplina sportive, por dhe do të vazhdojmë të financojmë këto. Por imagjinoni tani të hedhim se ju a merr Tirana kampionat apo sportet e tjera. Jo, nuk është e vërtetë. Okej. Ne kemi një skuadër shumë e mirë në të gjitha, por në ne jemi në disa sport, nuk mendoj që nuk është rasti të diskutojmë për futboll. Ne fillojmë. Po kur të doni diskutojmë për basketbollin, diskutojmë për voleybollin. Ne fillojmë me 600 milion, po fillon dhe me vllaznia Teuta. Kjo është për ta parë. Megjithatë është interesante, si ishte kjo? Fillon dhe me vllaznia Teuta. Jemi në këtë javë, besoj, dhe do të kemi një ndeshje, mendoj shumë. Do të veshësh atë uniformën e 5-4-3 që shpesh me dashuri, kuptohet, pjesë e Shkodrës. Nuk besoj se i ndron nga Bayerni te Juvia, nga Juvia te Interi. Jo, unë vesh, ja. Nuk i ndron. Publicitet, vim pas pak, do të flasim me zotin Dervishi, kemi të marrim për të ngacmuar më shumë se realisht çfarë i nevojitet Shkodrës. Nuk vendos Voltana, më fal, kryetaria Klute i mora leje, kryetaria do paguaj parat bashkë me sponsorin, do vendosi stafi, po çaj duhet vllaznis dhe cilat janë pikat, natyrisht dhe pikët e tjera skuadrat e tjera. Pas pak. Mirë kthehemi në studio, vazhdojmë të jemi në pressing, jemi me kryetarin e bashkisë Shkodrës, zotin Arben Dervishaj, pas pak do të kemi komunikim për të mësuar shumë më tepër se ç'do të me terenet, dhe ton Marini Ar Blaçi dhe kolegët Endi Tufa dhe Ervin Nikola, natyrisht edhe me Fjora Albën, që me gjitha të, që është këtu dhe është mirë, është mirë, realisht është mirë. Mirë jemi. Po nuk është se nësë gjithë kë, le themi, ki shpjegimit të kryetares, prapë mbetet tek Tirana, ka një keqardhje, mëse ishte rezultati drejti fushës, sa bëjo? Me 30... Kishim... Ishte në Tiran, ka qenë një ndeshje shumë e bukur. E bukur. Sidomos pisa e dytë ka qenë shumë e bukur, po flasë për vllaznin tani. Normal. Edhe në 3 minuta, 5 raste, çdo 30 sekonda kishim një mundësi për gol. Edhe ne kishim mundësi të bënim më shumë, por ishte një rezultat që balancoi në një farë mënyrë kontributin e dy skuadrave në fushë, i pëlqyeshëm, por ne ishte një pikë e vlefshme, mendoj. Pikë e vlefshme. Megjithatë, mirë. Bëni, të lutem edhe shumë pak minuta, do vim të marr kohën e mjaftueshme për të më thënë shumë gjëra. Do të ndjekim në një 3-4 minuta tani trenerin e ekipit kombëtar në disa deklarata shumë pikante,
nuk pata mundësi ta fuslajve edhe për shkak të respektit të moshës, kohës, edhe pas një uthimi që kishte zhvilluar në Sloveni, realizova përpara disa orësh një le të themi një komunikim të shkurtër se ç'ndodh. Dhe ka dhënë një mesazh në lidhje me kampionatin shqiptar. Më bën habire realisht pse ndodh një diçka e tillë, thotë pavarësisht faktit që e ka vëmendjen e plot edhe këtu gjithmonë për elementët, por ka një dilemë të madhe dhe këtë ndërheshtje gjatë këtyre kohëve kam shndruar një konstatim real për mënyrën e mentalitetit që është prezent në futbollin shqiptar. Ndjekim e direjen. Ma sai, le aspettative sono tante perché inizia questa qualificazione, diciamo così. Shikoni, pritshmëritë janë të shumta për këtë vit, për ekipin tonë, sepse me këtë nisje të eliminatoreve të botërorit ka shumë entuziazëm. Edhe pse në grupin e Kroacisë mund të ishim diçka më mirë. Gjithsesi, pres që skuadra të rritet. Uroj shumë që lojtarët dhe në mënyrë të veçantë Strakosha e Berisha që nuk po luajnë, Hysa i që nuk po gjen hapësirë në formacion, kumbulla që nisi mirë dhe tashmë nuk e ka më këtë situatë, të bëjnë diçka më ndryshe. Do të pëlqen të shumë që lojtarët që unë i konsideroj determinant të mund të luajnë në mënyrë që të jenë në formë për marsin. Sidoqoftë, është ende erë të flasin sepse jemi në ditë e para të janarit, por uroj që nga tani e deri në mars ta lojtar, nëse nuk luajnë si titular, të paktën të rrisin prezencën e tyre në fushë, të marrin më shumë minuta, sepse kush luan, natyrisht që do të arrin formën më të mirë. Gjimshiti për shembull luan gjithmonë. Luan 3 ndeshje në javë dhe ka arritur në atë pikë sa nuk lodhet fare dhe unë them që luan me cigare në gojë në aspektin metaforik. Është përmirësuar shumë Gjimshiti kohët e fundit të luash në Champions, natyrisht që ke rritje në kondicionin fizik dhe teknik. Ed è un discorso questo che mi preme molto, per esempio anche Abrashi fa un minuto ogni partita, lo mettono dentro 5 minuti dalla fine. Ismaili che gioca nella Spezia anche. Kjo është një çështje që në fakt më trëmb shumë aktualisht. Abrashi ka fare pak minuta, edhe në fush në fund. Ismaili tek Spezia s'ka aktivizim, për jashtë javën e kaluar që luajti 20 minuta vetëm. Shpresoj shumë që të marrin minutat për marsin sepse ky është një aspekt determinant për ne. Natyrisht, kemi kaluar edhe në planin B, e mendojmë edhe një të tillë, pasi kishte disa arsye, pandemia e Covidit, klubet që nuk ne lejonin lojtarët, apo edhe dëmtimet e kështu, isha i detyruar të hidhja në fush lojtarë të rinj, ku kam marrë feedback shumë të mirë prej tyre. I kam grumbulluar dhe mi janë përgjigjur në stërvitje dhe ndeshje në mënyrë të shkëlqyer, të themi. Sepse një lloj ankthie stepje në ndeshjen në Kazakistan dhe atë në shtëpi me Lituaninë e kishim për shkak të elementit të ri. Sepse kur kemi të bëjmë me një lojtar të ri dhe ka ndeshjen e parë me kombëtaren, ka gjithmonë vend për diskutime. Sidoqoftë, morëm feedback të mirë. Personalisht jam shumë i kënaqur nga këta të rinj dhe mendoj që ata do të kenë një të ardhmë të mirë. Doka, Kallaku e Broja kanë dhënë përgjigje tepër pozitive në fushë. Kështu që kemi lojtarë që nga tani në botërore europian mund të japin një shtys të mirë ekipit. Në lidhje me ekipin kombëtar, hapësira është hapur për çdo. Më vjen keq për Ismail Gecin, që e grumbullova, e më pas u dëmtua, sepse nëse nuk do të ishte dëmtuar, sigurisht që do të luante ndaj Kosovës. Por kishte mundësi shumë të mira nisur nga mungesat që kisha, që të luante titular edhe ndaj Bielorusisë. E io li guardo tutti, però stavo facendo delle considerazioni, ma come mai il Doka che va fuori dall'Albania poi gioca bene? Unë i shoh të tërë në kampionatin shqiptar, por më bën përshtypje një diçka, teksa edhe kam arritur një konstatim. Si ka mundësi që lojtarët shqiptar të kampionatit, sapo ikin me ekipet huaja, rrisin formën e bëjnë më mirë? Doka që ikën një ashtë Shqipëri e luan mirë, të një të një bëjnë Kallaku, Qokaj, Uzuni, Mersinaj, e kam të dilem dhe një pikpyet e të madhe në këtë drejtim. Nuk di çfarë ndodh në Shqipëri që nuk mere në konsiderat të tjilë lojtarë, apo nuk vi në formën e tyre më të mirë, si pas meje duhet të ngrien strukturat në klube, por kam parë edhe fushat që lënë për dëshiruar në aspektin e kondicionit dhe të tereneve. Gjithashtu, duhet të nisim të ndrojmë mentalitet. Më vjen një pikpyetje e madhe rreth kampionatit në Shqipëri që mendoj që nuk është kompetitiv në veçanti. Nuk i di shkaqet, sepse sapo lojtarët ikin prej këtij kampionati, e rrisin formën dhe bëhen më të mirë në formë dhe mentalitet. Të paktën kjo është ajo që ka ndodhur në vitet e fundit, sipas konstatimit tim. Nuk mundem në këtë pikë të fajsoj trajnerët, as pak. Kam njohur trajnerë në Shqipëri që punojnë mirë, por në përgjithësi është një mentalitet që duhet ndryruar me shpejtësi atje. Ndërkaq ndiej keqardhje për këtë situatë bllokuese nga pandemia, pasi kisha marrë angazhim të vija më shpesh në Shqipëri për të folur me klubet, me lojtarët dhe me drejtuesit e tyre. Shqipëria duhet rritet sepse elementët i ka, por lojtarëve
Në duhet dhënë mundësia dhe instrumenti përkatës për rritjen e gjithë secilit, por kjo s'ka të bëjë me pjesën e trajnerit. Anglia është e fortë, sikundër edhe Polonia, me lojtarë tepër cilësor, apo edhe Hungaria diçka më pak, por më pëlqen që të përballem me këtë rival, pasi janë skuadra që stimulojnë maksimalisht skuadrën e kështu, ndaj tyre do të shohim nëse jemi rritur apo jo. Nëse arrim të fitojmë ndeshje me rival të tillë, atëherë do të thotë që kemi rritje në planin e skuadrës. È un grande punto di domanda. Diciamo il Milan adesso come adesso è la squadra che sta avendo un rendimento direi straordinario. Një pyetje pikante kjo, Milan apo Juventus të mërkurën? Shikoni, Milan tani për tani shkuadra që ka një rendiment jashtëzakonshëm. Nuk luan Ibra, por janë të tjerët. Është një skuadër që s'ka një rost jashtëzakonshëm, por po tregon kapacitet maksimal në fushë. Një grup koherent që njëri ndihmon tjetrin. Sa i përket Juves, Juventus është ende në kërkim të dimensionit të saj si skuadër. Nuk është akoma skuadra që unë mendoja. Kam bindjen që Pirlo duhet punoj shumë më tepër, sepse aty ka shumë kualitete dhe nuk mund të varet gjithçka nga këmbët e Cristianos. Duke i listuar një nga një, janë të gjithë lojtarët të jashtëzakonshëm, pa çka se Juventus është vonë në kohë deri në këto momente. Përsëri mendoj që nëse arrin kuadratin e sakt taktik, mund ta fitoj titullin. Parashikoj një 1x2 të tre rezultate të mërkurën pasi nuk dihet se çfarë mund të ndodhë nga ajo sfidë. Tanti auguri a tutti voi anche, tanti auguri, buon anno, Speriamo che la federazione cresca, che il calcio albanese cresca. Një vit të mbarë të gjithëve, shpresojmë që federata të rritet, futbolli në vend të rritet dhe mbi të gjitha ekipi kombëtar të rritet dhe të përballet në mënyrë kompetitive me të tilla skuadra që ka në grup. Mirë, marrim vetëm nga opinion për të shkuar tek Zoti Dervishi. Arbi, historia që më bëri përshtypje edhe vetë teksa dëgjoja gjatë komunikimit që kjo është një gjë që ndoshta nuk kërkon shpjegim të madh, por fakti është që si ka mundësi që sa e lënë kampionatin shqiptar dhe shfaqen diku tjetër me një shpërthejnë, thot. Po edhe lidhje me çështjen e terreneve, Zoti Dervishi. Që përmirësojnë çdo ditë nga ikja prej këtu, kjo nuk diskutohet. Por që ka dhe pak doza para gjykimit, sepse elementë cilësor që largohen ngushtë nuk mund të përmirësohen automatikisht shtator. Ky është mendimi im personal. Kështu që shoh pak si para gjykim raport me nivelin dhe me cilësinë e kampionatit që ndoshta duhet parë disi jo me vëmendje se kuptoj që japin trajneri dhe stafi i kanë dhënë krahasimisht me shkuar. I kanë dhënë më shumë hapësi. Krahasimisht me shkuar pa diskutim që po dhe më afër edhe në diskutime teknike me sektor të ndryshëm të klubeve, por në raport me cilësinë e lojtarëve ndoshta duhet diçka më tepër, ndoshta edhe pak dashamirësi sepse mund edhe të ndihmojë klubet edhe në katapultimin e lojtarëve që kanë për dispozit për shkuar jashtë. Për shembull, një Kallaku i aktivizuar me kombëtarin një vit më parë nuk do të kishte marrë në vlera transferimi ato që mori Teuta, apo dhe një skuadër tjetër në transferimin që janë bërë, apo dhe në transferimin e Dogos që u transferua me vlerë zero, por do të shkonte me një CV disi më të mirë dhe do i shërbente. Që do të thotë kampionati ndihmon kombëtarin dhe kombëtari në momentin e caktuar mund ta ndihmojë kampionatin e klubit. Arriti si konstatim, më bën përshtypje kjo. Ka dhe një aspekt tjetër. Unë jam shumë dakord me të që thotë Arbi sepse bëhet diskutonin pak gjatë pauzës publicitare që jemi të parajgjuar, por klubet tona bëjnë shumë pak për të thithur skautingun, sepse shumë rëndësishme ti ta ftosh skautingun e tregjeve që vlen, që ta vëzhgojnë të kampionat. Ne bëjmë shumë pak për t'i thirur ata këtu. Besoni, unë kam ndjekë ndeshje në vëndë si Slovakia, që besoj kam më pak banorë se Shqipëria, por në tribunën e stadiumit ku luan dhe Slovan Bratislava, ishin çdo ndeshje minimalisht 10 scout të klubeve europiane. Edhe kjo bën sens. Zoti Dervishi, ç'a ndodh me fushat? Në Shqipëri e lidhi pak edhe reja dhe kanë parë dhe fushat nuk janë në kondicionin e dur. Ju përpara disa ditëve, le të themi në ditët e fundit të dhjetorit, dolët dhe me një komunikat zyrtare si institucion që i bënit apel të drejt për drejt klubeve të mos ngarkonin terenet, këtu e lidh me faktin që i shfrytëzojnë stadiumet dhe për stërvitje. Shiko, me fushat kanë ndodhur gjithmonë një problem në këtë periudhë, sepse kjo është periudha më e vështirë, pra është periudha e temperaturave të ulta, periudha e shirave, të cilët ndikojnë në rritjen e barit ose rritjen e mirëmbajtjen e fushës. Dhe ngarkimi me më shumë ndeshje se ç'duhet ose edhe me stërvitje e bën që ato terrene të dëmtohen shumë. Dhe ne kemi vërejtur, federata ka vërejtur që në shumë fusha
fusha loje, pra në stadiume zhvillohen stërvitje, të cilët ne mund të lejohet një stërvitje për parandeshës, po jo stërvitje të përdisme. Të vazhdueshme. Ajo e dëmton akoma më tepër, dëmton akoma më tepër fushën. Plus që ne kemi pasur një deficit për efekt të fushave, sepse fusha e Air Albania ka qenë e bllokuar përkohësisht, fusha e Tiranës përkohësisht dhe pastaj duke e nga pasur dhe parasysh ngarkesën dhe stërvitjet që bën, kjo i bën fushat që të fillojnë të na dëmtojnë dhe është shumë i vështirë në këtë periudhë të jetë rikuperimi. Ndryshe do të ishte në pranverë për në periudhën e dimrit, po të shikoni edhe jashtë, edhe shumë stadiume i kanë fushat jo në atë gjendjen optimale të tyre, sepse është periudha e tillë. Nëse kjo ne kemi kërkuar që klubet të ndërpresin dhe do federata do organizoj inspektime po? Që nëse shikon që një klub që bën stërvitje në fushë dhe dëmton atë, atëherë mund të penalizohet dhe duke dënuar fushën, derisa ajo të kthehet. E pikërisht këtë kisha, pa do kaloj dhe në do kaloj dhe në penalitete sepse ne duam që ndeshjet të zhvillohen në terrene sa më cilësore. Mos kemi problematika që të na ngrihen që terreni përbën problem për zhvillimin e ndeshjes ose na ul cilësinë e ndeshjes. Ashtu siç është ngritur, po e themi dhe për Air Albanian, në cilën me të vërtetë ka pasur nuk po themi dështim, po ka pasur gabime në menaxhimin e fushës. Çka ka ndodhur Beni sepse zemrata ka qenë e tmerrshme, është mbytur një tymnaje e madhe, edhe e përdorur politikisht edhe nga eksponentë të ndryshëm. Ne nuk do të vi fare në diskutime politike, unë do të vi në diskutim teknik. Fusha e Air Albanias ka një veçori, të cilën e kanë vuajtur shumë stadiume që janë të mbuluara. Stadiumi Air Albania është i mbuluar gjithë dhe ka dy probleme. Problemin e diellzimit, madh, që nuk ka diellzim, dhe problemin e ventilimit, sepse ai është i bërë i tërë me fasadë xhami dhe shumë vështirë të ventilohet. Në diskutim me kompaninë greke, ne diskutuam që të kalonte një cikël, të shikonim se çfarë do të ishin nevoja dhe vumre që ne nuk mund ta mirëmbanim dot këtë fushë me këto mjete që kemi dhe u kalua pastaj që ne do sjellim fillimisht llampat. Pra ajo ka nevojë për dritë artificiale, pra janë llampa të cilët bëjnë ndryshimin ashtu siç e kanë gjithë stadiumet e tjera, dhe pastaj federata ka marrë vendimin që kjo fushë të kthehet si gjithë stadiumet e tjera në sistemin hibrid. Pra ne tentuam, duke nisur dhe nga kostot, sepse kushton shumë më lirë ta bëjmë fushën me barë natyral sesa me barë artificial. Dhe menduam që dhe për financat tona që i kishim të ngushta, ne menduam një herë ta provojmë këtë. Dhe tani në këtë momente vendimi është marrë. Për ndeshjen me Anglinë ne do bëjmë një mirëmbajtje intensive. Kemi ftuar specialistët nga Greqia dhe nga Anglia, të cilët do vinë do kujdesen për fushën. Do vinë dhe llampat besoj brenda datës 20 dhjetor, janar, vinë llampat, të cilët dhe ventilatorët që do bëjnë ngrojen dhe ventilimin e fushës, dhe masi të marrë ndeshja me Anglinë, ajo fusha do hiqet komplet dhe do bëhet sistemi hibrid. Pra do kemi një fushë të përzierë, ashtu siç ka stadiumi i Emri. Shkon te 20%. Pra 20% do të jetë artificial dhe 80% do të jetë bar natyral. Por natyrisht në periudhat e dimrit, në periudhat që ka probleme rrënjëzimi, gjithmonë është do dalë pastaj hibridi i cili mbulon ato defekte që ka bari. Kështu është fusha Arsenalit, kështu është fusha e Juventusit që është bërë tani. Pra janë është një teknologji e përparuar, të cilën ne do ta aplikojmë shumë shpejt. Shumë shpejt. Ç'ndodh me stadiumin e Kuksit? Në çfarë faze është dhe kur mund të hapet si në fokusin tënd të pritshmërive si ekspert fushë? Jo, hapet para aeroportit, se këtë kemi marrë. Nuk e di kur do hapet. Aty tani pak e kam qartë. Stadiumi i Kuksit është një investim i nisur ndërmjet Federatës Shqiptare të Futbollit dhe Qeverisë Shqiptare. Dhe marrveshja që ka bërë Qeveria Shqiptare me Federatën kanë qenë në masën 50% e 50%. Pra 50% të investimit do ta derte Federata Shqiptare e Futbollit dhe 50% do ta derte Qeveria Shqiptare. Pa. Në këtë moment që ne flasim, stadiumi i ka përfunduar punimet e brendshme, janë në proces duke vendosur dyert dhe pjesa ndërtimore është e përfunduar, pra janë përfunduar nyjet sanitare, janë përfunduar të gjitha ambientet e medias, VIP-it e të gjitha. Federata po merret me sjelljen e impianteve të ndryqimit, impianteve të hyrjeve të kontrolluara, me stolat, gjitha të stolat ose ndenjset e të stadiumit, por ka një problem që ne, në qoftë se ne kemi tejkaluar atë kuotën tonë, Qeveria Shqiptare nuk e ka
derdhur kuotën që i takon. Qeveria shqiptare deri në këtë moment ka dhënë 200 milion lekë të reja. Ndërkohë që në ministri ka shkuar projekti që para 2-3 vjetësh që është 750 milion lekë të reja projekti. Pra ka edhe një pjesë që duhet ta derdhi. Jo, ka edhe 175 ne do derdhim pjesën tonë. Pjesën tjetër e ka qeveria shqiptare, por ne nuk duam sepse kemi edhe ne një kontrollor që është UEFA. Kur kemi çuar projektin UEFA, se ne fondet andej na vin, kur kemi çuar projektin, ne kemi thënë që kaq kushton projekti, kaq i paguan qeveria shqiptare, kaq i paguan Federata Shqiptare. Dhe UEFA ne nuk na lejon të tekalohet kjo, siç ka ndodhur për shkakun në Shkodër ne kemi tekaluar ose në Elbasan është tekaluar fondi që ishte parashikuar në marrëveshje. Sepse qeveria dha një fond, dhe nuk e vazhdoi, ne e detyruam të federatë për hir të nxitimit, sepse duhet mbaron të Elbasanit të zhvillojë ndeshja, duhet mbaron të Shkodër që zhvillojë ndeshja, ne që keni bërë pas safeti tani të merret me vetët. Në këtë moment ne nuk mundemi, në momentin që qeveria do të derdhi fondin që ashtu, ne do të përfundojmë stadiumin me të gjitha. Sepse ne pjesën tonë po e përfundojmë duke sjell pajisjet. Po qartë. Sepse ka goxha vlerë pajisjet. Ju dini sa kushton ndriçimi, dhe ndriçimi me 1500 lux, ka fushën që do ta bëjmë ne, kemi gjithë ndeset, gjithë pajisjet. Kështu që do vënoj për nga shtatori, besoj pa kjo. Jo, besoj se nëse do të ketë vullnet, besoj se mbaron. Ke para se vullnet është gjë tjetër, po. Mes. Shikoj, ministria, ne sa diu ministria e arsimit dhe kërkoi të bënte një realokim fondi, por në këtë buxhet nuk u bë ky realokim. Sepse ne kemi qenë në bisedim me ministrin për realokim. Shpresojmë që ndoshta në buxhetin e ardhshëm të realokohet ky fond dhe ne ta prundemi. Mirë. Kjo është historia e projektit të Kuksit. Të Kuksit. Ç'ndodh me le të themi pjesën afër selisë federatës, sepse aty duket sikur ka një lockdown. Jo, problemi është aty nuk ka lockdown. Ne në këtë moment kemi mbaruar komplet selin dhe jemi në fazën që aty pra të pjesa e mini stadiumit. Do mbarojmë fushat dhe tribunën. Në një moment pati një propozim për ta përshtatur dhe me qendrën olimpike që të ndryshojë streha. Streha të kalohet nga një stre metalike në një stre me dru, ashtu siç është dhe pjesa e olimpike. Pra për të patur një trajtim më të mirë. Natyrisht që këto na ndodhi pjesa e pandemisë, shumë gjëra janë dhe të bënuara sepse nuk e gjitha do përgatitej në Itali, po Italia ka kaluar dhe në lockdown ose ka problematika. Tani besoj se këtë muaj do na vi streha që fillojnë montojnë dhe ndërkohë do të vazhdojmë edhe me fushat. Kurse pjesën tjetër ka pasur një problem që ne nuk e ndanim dot, problemin e pronësisë. Me të vërtetë ne na zhdon pronësia, por e kemi për një kohë të caktuar. Ndërkohë UEFA kërkon që kjo të sankcionohet problemin e pronësisë sepse në njërin fush ne duam të bëjmë një parking, i cili do të jetë për një periudhë të caktuar të shfrytëzohet, pra do të financojë federata parkingun në mënyrë që ne të krijojmë të ardhurat. Dhe pa u zgjidhur ky problem dhe nga UEFA dhe nga FIFA, kemi pasur problemin e financimit. Pra, ato parat të cilat ne na janë premtuar, kanë thënë pa e zgjidhur problemin e pronësisë mbi fushën, ne nuk mundem. Vetëm këtë skuptoj zoti Derviçi. Pronësia u jepet ose sihet? Kjo pronësi parciale ne na zgjidhën një sekond. Ne na zgjidhën në përdorim. Në qera, në përdorim. Jo, jo, federatës i zgjidhën në përdorim, po pa u caktuar afati. Dhe çdo qeveri që mund vi, nëse thot, ta heq siç ndodhi Dinamos. Atë FIFA dhe UEFA janë ata që ne na kontrollojnë thon, zgjidhni problemin e sa kohë do ta merrni, 20 vjet, 30 vjet, por ama duhet zgjidhur ky problem që ne të vazhdojmë financimin e këtyre projekteve. Shpresoj se do ta zgjidhim, nuk mund të them dot sepse unë nuk është se jo, janë pjesa juridike që merrem. Nëse por, nuk është kleç kaq e kollajshme, ëh. Jo, besoj se me një vullnet mirë zgjidh. Ashtu siç pati vullnet qeveria që na e dha gjithë ambientin për ndërtuar godinë, ashtu besoj se edhe. Mi se ka halle të tjera tani. Zoti Dervishi, çfarë po ndodh me projektin 100 fushat, mund të quhet e zauruar apo jeni në varësi të bashkëpunimit me qeverinë? Shiko, nuk mund të quhet e zauruar përsa akoma s'ka filluar ose qeveria nuk ka dhënë përgjigje qoftë negative që ne nuk e financojmë. Ne jemi në një fazë që po presim. Është një projekt me të vërtet goxha tërheqës, nisur dhe nga sasia e tereneve që ne vit pas viti ja ham sportit, pra duke kthyer në fush, në pallate, në qendra tregtare të gjitha, pra i hat gjithë inventari ka qenë shumë i madh në vitin 90 dhe ka përfunduar sot në një shifër që është me të vërtet alarmante. Sot ne kemi nga një
fush për 18.000 banor dhe në një fush për 100.000 banor. Pra, nuk po fushat e mini kalçetës. Ka pasur Tirana dikur? Tirana mos ka pas 10 fishin. Tani, ne se krasojmë me atë që kanë sot vëndet në Europë, ne jemi shumë brapa. Nuk po them për Anglinë që është 1850, pra një fush për 1850 banor, po të pak të në tjemi dhe Slovenia, që është me 6600 banor, një fush për 6600 banor. Ne jemi në gjendje më katastrofike. Dhe federata, nisur nga kjo, nga rëndësia që ka infrastruktura për zhvillimin e futbollit, e ka përgatitur të projekt dhe ka thënë, ne si federatë, ja ku e kemi projektin, e kemi gati me gjitha projektet preventiva gjitha, kemi vetëm këtë, që federata është gati të vërë 34% të fondit, ti financoj federata, 33% i kemi kërkuar qeverisë shqiptare dhe 33% subjekti i cili do të jetë përfitues i kësaj fushe. Kushti ka qenë që nuk duam të bëjmë fusha ekzistuese. Pra, ne nuk duam rekonstruksion fushe. Duam vetëm fusha të reja. Pra, është kushti domosdoshëm. Nga ana nga shumë klube dhe bashki, sepse mund të jenë dhe private ata që kërkojnë ta bëjnë, kemi pasur kërkesa, të cilët janë depozituar në federatë. Tani presim të kthej për një gjë qeveria që çfarë do të bëjmë me këtë projekt. Po ta bëjmë në terma, i bie që kontributi i qeverisë është diku te 10 milionë euro. Të cilat e shtrirë në vite nuk është përbën asnjë gjë. Kështu që në tre pika zoti Dervishi, okay, me dashamirësi, për kuksin presim qeverinë the, për lejen provizore presim qeverinë, për 100 fushat presim qeverinë, për çdo gjë presim qeverinë. Po, pra, shikoj. Ne nuk ta thash tani, në kuptimin ta bëjmë, në kuptimin ironik, e them, financat çdo gjë e lidhur lutem, në financat e federatës. Shikoj, ne mund ta mbaronim stadiumin e Kuksit nëse ne nuk do të ishim vështirësi. Ne mbaruam Air Albanian, ku ka qenë pjesa e financimit ka qenë vetëm e Federatës Shqiptare të Futbollit, pra rreth 14 milionë euro i ka derdhur Federata Shqiptare në atë stadium. Mbaruam Selin, po bëjmë qendrën servitore të ekipit kombëtar, pra financat tona janë shumë të ngushtuara. Kështu që ne nuk mundet t'i heqim ose t'ia heqim në projekte të tjera dhe t'i hedhim te stadiumi i Kuksit. Prandaj dhe për i themi qeverisë, ju lutem përmbushni atë detyrim që keni në aspektin e kontraktual. Kurse për tjerat, pastaj për fushat, ne shpresojmë se do të është një projekt goxha atraktiv për zhvillimin e sportit, për fëmijët, në mënyrë që ne t'u japim hapësira. Sot ekipet e kanë problem, ekipet e superiore dhe kategorive të tjera kanë problem për fushat servitore. Aq më shumë janë fëmijët të cilët u mungojnë terrenet, luajnë me fushat vogla dhe nuk arrin dot të krijojmë atë zhvillim të sportit që duhet. Dhe më mirë zot Dervishit kërkohet më tepër hapësirë për këto fusha se sa për stadiume. Pra, në rastin e Kuksit, në rastin e qytetit tjetër. Stadiumet janë tjetër gjë. Stadiumet janë kërkojnë kushte, shikoj. Stadiumet ne na kërkojnë kushte sepse ne duam të luajmë në Kupat e Evropës. Dhe Kupat e Evropës janë detyrim. Federata Shqiptare, për shembull, e ka bërë detyrim tani që rregulloria e licencimit për kategorinë superiore është e barabartë me rregullorin që ka UEFA për Kupat e Evropës. Pra, vitin që vjen, çdo ekip që do hyjë në kategorinë superiore do të ketë të njëjtat kushte që ka një ekip që hyn në Kupat e Evropës. Dhe ky është detyrim. Stadiumet pasaj, ne si federat kemi politikë që mbështesim çdo lloj iniciative nga bashkitë ose nga qeveria nëse duan të bëjnë stadiume të reja. Si një skuad për vitin tjetër the. Do të thënë, po fut Dinamo? Jo, si, po fut Egnatia. Egnatia. Dinamo. Egnatia ka bërë projektin e stadiumit. Nuk jam kryetari i komisionit licencimi. Jo, në normal. Në bazë rregullores. Okej. Nuk është standard. Nuk është sportiv, nuk mund. Nuk arbit. Një nga temat më të rëndësishme e përmenda pak te vllaznia që është licencimi për të shkuar në Europë, tani dalim tek licencimi për të marrë pjesë në superiore në vitin e ardhshëm. Patjetër që standardet duhet vënë, duhet respektuar, duhet mshuar fakti që ta bëjmë futbollin të rritet, duhet pa diskutim të rritemi vetë, të përjashtojmë standardet që nuk arrin standardet, jo të përjashtojmë duke i nxjerr jashtë, por t'i lëmë të autopërjashtohen sepse nuk arrin të përmbushin kriteret e nevojshme. Dhe duhet që më dojmë mos të kriterit të respektojnë në mënyrë që të mbrojmë, si më thënë, të mbrojmë produktin që është jonin në mënyrë që të ashesim, të ashvillojmë, të arrisim, të tjere. Kështu që në kuadrin e zhvillimit të diskutimit teknik për stadiumet, po dhe për fushat, sepse dua apo nuk dua janë të lidhur me njëra tjetrën, e para i shërben futbollit të madh dhe dyta i shërben futbollit bazës, po të dyja bashkëpunojnë ngushtë me njëra tjetrën, kështu që duhet të bëhet
edhe stadiume, po pa diskutime edhe 100 fushat apo edhe më tepër. Sepse ndodha ajo që është shumë e rëndësishme që futbolli. Ne kemi dhënë 100 fushat duke nisur nga jo jemi në të njëjtën ligë. Limitet që ka federata në buxhetime. Pa se bën 200 do të ishte akoma më mirë. E kisha në parim në zhvillimin. Po, ai ka qenë mundësitë që për buxhetime që kemi ne si federatë dhe për mos bllokuar projektet. Nëse ndajmë këto 33% sa shkon, më fal Arbi, 10 milionë euro. Jo, një sekund, një sekund. Në një fush, për një fush e kam. Jo, një fush. Shiko, një fush në llogaritë që kemi bërë. Sa jetë federata, sa duhet japi qeveria dhe... Shkon rreth 320 milion lekë të vjetra. 34 milion lekë të reja. Po. Të cilët përfshin fushën, dhomat e zhveshjes, rrethimin, depozitën, pusin, depon e ujit, makinën dhe makinën e mirëmbajtjes. Inxhinier, ne kemi diskutuar në fakt me federatën edhe kur diskutonin për çështjen e projektit. Në basi ja vlenë që të gjitha mund të ketë ca subjekte, kur them subjekte, qofshin private dhe publike, bashki për shemë, që do të ishim të gatshme të bashkë financonin edhe për pjesën që nuk e jep qeveria. Ne nuk e heqim atë, por ne e themi që ta lehtësojmë pushtetin, që të bëjmë një financim treshtje dhe qeveria. Në base, ja vlenë, për shamull, që në qofë se ne i Vllaznia, për shamull, ne i Bashkia Shkodër, do financojmë 600 milion lek, i bje që të mbulojmë 2-35% qofë se ju mbuloni 66% të projektit, qofë se subjektet arrinë të mbulojnë 66% të projektit pa tjetër, që është e hapë. Ja vlenë që të ftohen, po të hema, ta subjekte që janë gati dhe të ndërtohen para, të jenë modeli parë, pilotim. Terene në pronsisi aset e klube, se për ato që terene du tjenë në pronsi, në mos gaboj ta që mund të bëndë e privatë. O me që a fat gjatë. Pra du tjenë o në pronsi, o në përdorim a fat gjatë. Sepse mos marrësh një teren, ta bërë sot dhe mas dy vjetër shta... Jo, ju referova thjesht asaj thënë njës tuaj që mund të aplikojnë dhe privatët, por privatit du të blej tokën. Shu që kosta asaj fushës nuk shkonë në 34 milion. Privatit edhe mund të ketë tokën e vetë. Mund të ketë. Ose me qera fa gjatë. Shiko, ose me qera fa gjatë. Normalisht ka akademi të cilët janë drejtuar federatës që janë gati. Ka një qasë në rritje. Dërshëtojmë inventarën, ajo. Ka një qasë në rritje të përpesnesit privatës. Kthehet në aset të subjektit, i cili do paguaj 34% azëm, asë 33% dhe do t'i marrë gjithë të financimet e tjera. Okej, mirë. Ne nuk përse do e majnë fushat. Merë gjithë benefitet dhe. Po, merë gjithë benefitet. Jo, logika është që sa vjen dhe morsa do shtrëngohet në këtë situatë, sepse federata po thotë mosu servisin stadium, fusha nuk ka, qeveria nuk po jep lekët, dhe do vinë një ditë pastaj që nuk do dinë më ku të shkojnë. Një, po është hapësira prapë, një farë mënyrë. Po, çfarë hapësire? Po presim Dinamo të vinë superiore. Fusha s'ka, apo skuadra tjetër. Dinamo ka marrë një kompleks me qira që po zhvillon. Po s'ka stadium, po kompleksin po zhvillon. Stadiumin mund ta marrin me qira, shikoj. Jo, okay, okay, nuk e ka një në pronësi vetëm. Mund të bëj marrëveshje me Albanian edhe të. Edhe kjo është marrëveshje as ekzistenciale. Mirë, Elton, me që është kryetaria këtu po duke shpërndarë në 2-3 skuadra kryesore. Çfarë gropa shka Vllaznia që duhet me emergjencë ti rikuperoj tani? Ti nuk je trajneri, po ti ke bubruar dhe ke parë. Ka një shprehje të bukur në futboll që skuadra që fiton nuk ndrohet. Nuk gjykohet. Po nuk ndrohet njëra para punës. Jo, po ta ndruar. Momentalisht është jo herezi, po do të thosha që është e gabuar që edhe lajmi të shpërndahet shumë për çështjen e merkatos të Vllaznia. Ka një grup shumë të kompletuar, ndoshta për 2 apo 3 largime apo 4 largime të lojtarëve që ka përfunduar kontrata. Ose disa lojtarë që kanë ardhur dhe ishin me probleme shëndetësore, nuk dolën prej shmirit ose siç duhet, mund t'i mbulojnë si pozicione numerike, sepse për nga kualiteti, mendoj që nuk mungon asgjë në rast se që nësërmusi tjetër që ka shkuar për çështje dokumentacioni që është Dunga, rikthehet në kohën e durë, se në rast se do vonoj procedurat Dungës, besoj që do ndërhyjnë në merkato për të marrë një sulmues tjetër. Arbitri the pak më përpara që Vllaznia me pak teknikalitete të vogla, pse jo, mund të bëj fotokopjen që bëri Tirana, po ti e njeh se je prezant në stadium, të komplimentoj për këtë, edhe në kushte të tjera nuk mungon të ndeqet e Tiranës. E kjo është një vlerë e shtuar. Realisht çfarë mungon te Vllaznia? Fitus të skuadra nuk ndrohet, tha Marini. Jo, pa tjetër që nuk e është asgjë Marinit për analizën që bëri, tani po flasë që si shumë i jashtë, ndoshta një portier. Duke qënë se pak të në konstatime këtë tim ka qenë në 2-3 momente një pike dobët në një skuadrë që funksionon shumë mirë. Kjo është shumë jashtë, apo ndjekur më shumë të për te ekranit, po edhe në pak rastë nga stadiumet. Pjesa tjetër e shoqë që ka një skuadrë, jo vetëm të mirë cilësisht përse e përket atyre që luajnë,
12-13 lojtar apo 14 që janë po themi të rregullt në aktivizim, por dhe një stol deri diku të mirë me lojtar që në momentin që marrin pjesë vlen. Kjo vlen edhe për faktin që ka një frymë të mirë, kritikon shumë për gjatë një sezoni gjatë motivimi, harmonia e tjerë e tjerë, sepse dha ta që suportojnë nga stoli në momente të ndryshme, janë pa diskutim të vlefshëm, por edhe në cilësi si lojtar shoh që janë mirë. Ndoshta ajo që përmenda, ndoshta një portier, po kjo thash është jemi personale. Kjo sepse, është nga sa ke parë. Por dhe ndoshta diçka për një përmirësim në cilësi të lojtarit që mund të bëjë diferencën, ndoshta për t'i dhënë vetes më tepër garanci në raport me objektivin madhor, gjithmonë nëse objektivi është tituli. Marini, mendon se klubet kanë resurse financiare që të lëvizin këto kohë në merkato? Resurse financiare. Kryesisht në këto kohë. Kohët janë të vështira. Po pikërisht. Këtu kemi presidentin e ekipit që e di shumë mirë që edhe situata pandemike, pavarësisht se po flasim për para publike në rastin konkret, te Vllaznia, po njësoj është edhe për këto që janë financuara nga le të themi me fondet publike. Situata është e vështirë, pandemia ka ndikuar, le të themi dhe ato pak të ardhurat që mund të krijojnë klubet nuk janë më. Pagesat sa vinë edhe ngushtohen, sepse tregu nuk është më ai që ka qenë dikur. Kjo edhe për shkak le të themi të financave personale të këtyre zotrimeve që financojnë sot futbollin shqiptar, që janë presidentët, disa nga ata kanë vite në këtë sektor dhe ndoshta kanë kuptuar që më mirë të rrisin produktin vendas që të kemi mundësi që ta nxjerrim atë tregun që vlen për të fituar para nga ky biznes, sesa të shpenzojmë pafund për të mbajtur klubet që nuk janë rentabël. Kështu që në këtë kontekst bisede besoj që kjo dritare transferimesh e këtij muaji do të jetë e varfër. Flas të varfër. Ai që ofron ndihmë. Flasim nga ana financiare. Pastaj për teknikalitete, kuptohet që merkato ose këto transferime të janarit janë zakonisht transferime riparime, që në klubet bëjnë lëvizje të vogla, sepse nuk mund ndryshosh konfigurimin e skuadrës të largosh 8 lojtarë të marrësh 7 lojtarë për fjalën janare. Në dienin është specifike veçantë. Në dienin tënde zonja kryetare, edhe pse mund të qëndroni larg dhe i ke besim absolut e stafi, më shkërkuar për një ndërhyrje? Unë jam e informuar në fakt. A e njëve me detaje? Po, pra, është... Jo, nuk do flasë për aspekte teknike, nuk kam kompetencën. Por ne komunikojmë në fakt, unë jam e informuar nga ajo që punojnë stafi teknik, me drejtorin teknik kam komunikuar. Edhe, sigurisht ato bëjnë vlerësimet e veta. Skuadra jonë është e mirë formuar. Ajo, kjo është konfirmuar edhe publikisht nga Matko edhe këtu në studio. Ajo që ne po përpiqemi është që bëjmë pak më mirë ku bëhet fjalë për të mbështetur më shumë atë që kemi ne si grup që punon atje. Paktën kjo është konfirmuar në nivelin teknik nga trajneri dhe nga drejtori teknik. Mendoj që kjo është një punë teknike që ata do ta vijojnë dhe po vijojnë në fakt. Ndonjë lojtar i ri besoj sot kanë filluar stërvitjen. Kuptohet se vitin individuale, ne se do jeni gjithë grupi në fush, do kemi ndonjë nga të rinj që do t'i bashkohet skuadrës nesër, dhe besoj pastaj do të shohim nga ajo punë që do bëhet nga stafi teknik, cila do t'jenë përforcime. Ka ardhe nesër me janë atë emrin pak. Ka hyrë. Jo, jo, kanë janë përpër një, po më mirë. Në fakt, kryetare, do e të pysja, bëtë fjalë për ndonjë lojtar për përforcim, pra për një vlerë të shtuar, pra njësur dhe nga vlera monetare të tohet, por apo thjesht për disa, për kompletuar disa bëshlëqa, apo thjesht për të patur një stol më të pasur. Sigurisht, ne kemi pasur... Ku mendojnë më tepër ndërryja, në atë që jeni ju informuar? Skuadra është ajo që është njëherë. Ne kemi të gjithë lojtarët në pozicionet e veta, që luajnë në kohë të plot, të angazhuar, sigurisht kur ka përveç raste, kur kemi kartona... Edhe pak je për Koverçano, fikë. Komplimenta që delegon, jo delegon... Pak edhe për Koverçano, efa pro. Nuk beju as protagonizmin e stafit, të rënjil... Po jo, atëherë, unë nuk merrem as njëherë me çështje teknike. Se kam bërë kur. Sigurisht të në pyes. Këtu ju financat, pra ndaj po pyes. Jo, sigurisht të në pyes. Ne kemi, dhe më thanë, fakti që jemi në një partneritet, mendoj që kjo është një mundësi, edhe në rastin e një merkato të janarit, dhe kjo është një mundësi, prap një vlerë shtuar e Vllaznisë së sotme. Dhe mendoj që kjo na jep një hapësirë për të menduar dhe për të mbështetur skuadrën më shumë.
Sigurisht ne presim vlerësimin teknik dhe pastaj ne bëhemi gati për të angazhuar dhe për të marrë një risk përsipër. Kur them ne të gjithë partnerët që ne mbështesim në aspektin financiar. Pastaj pjesa teknike është pjesë që takon vetëm trajnerit edhe trajnerit kryesor dhe drejtori teknik. Arbi, të bën përshtypje Tirana në atë pozicion. Më leo të ngacmoj sepse investove aq vite e prologu ishte i bukur, epilogu ishte i bukur, me titull, me fest, me çdo gjë, po unë tjetër si derivuan ngjarjet, po Tirana vazhdon të jetë prezant në stadium, më pëlqej. Edhe me shtrëngim duash. Ë? Edhe me shtrëngim duash. Edhe me shtrëngim duash. Absolutisht me shtrëngim duash, madje edhe pas çdo ndeshje, edhe në kohë të tjera. Të bën përshtypje Tirana, të vëm Tirana në atë pozicion. Po patjetër që po. Unë jam i lindur dhe i rritur aty. E konsideroj gjithmonë veten çon shtëpie, pavarësisht jeta ndryshon, zhvillohet e tjerë e tjerë, rrugën ndahen. Nuk më pëlqen që është këtu, por edhe nuk habitem shumë, t'jemi vërtet, sepse kjo skuadra e këtij sezoni nuk më ngjan me ato të vitit kaluar, më shumë më ngjan Vllaznia me Tiranën e vitit kaluar, sa Tirana me veten e saj. Për arsye të ndryshme, të cilat është e kot të rimarrim në diskutim, kemi qenë këtu ku e kemi diskutuar pak. Tirana ka një skuadër të mirë, ka element shumë të mirë, por ka boshllice që nëse janari do të japi mundësinë të rikuperojnë, ndoshta mund të përmirësojnë sepse ka një skuadër vërtet të mirë për sa i përket pjesës pasme, por kampionati nuk fitohet me një mbrojtje të fortë, edhe me një portier shumë të mirë, por fitohet me një sulm të mirë dhe me një repart ofensiv të mirë dhe të cilësor. Ja, dhe Seferi, i Kolpo, ndoshta lexova diku Zvetanovski, një tjetër lojtar nga... Ja, të dyja nëse edhe futbolistin e Vardarit e njohë është lojtar shumë mirë, nëse mbrin është vërtet gjë e madhe, por përse përket sistemit lojës, kjo skuadra personalisht në shijet e mia për futbolin nuk marrë këton. Nuk është e bukur sa që unë do doja ta shijet e ranë që jam suar ta shoh një skuadër sulmuese që kërkon gjithmonë pavarësisht se cili është rezultati. Edhe si janë bërë gjithë lojtarët bashkë, dhe paktën me mungesat që ka patur. Po kema, po më duket pak si alibit, thush tani që gjatë gjithë vitit që ka munges lojtarë, është paktën... Jo, do të thëmë munges... Këta analizën dita bëjt me detajet. Prandaj, për të nga të nga të nga të nga të nga Kupave të Evropës, po themi, ne dinim si do shkonte historia. Edhe të kesh dy kale, është luksi i madh. Qoftë do të mungoj një lojtar i atij niveli, domethënë për repartin e sulmit. Tani do të mfuzesh në një diskutim që nuk duhet të futem, po të kesh dy kale është detyrim në një vit kur ke fituar kampionatin, do të rikonfirmohesh, të fitosh dhe të fillosh një cikël, kështu që mos thym aty se është pa diskutim detyrim të kesh dy kale dhe tre kale. Po kjo është temë gjatë dhe ndoshta kjo tema na solli gjithë këtu ku jemi në këto pozicione të ndryshme sot, dhe jo komode, jo, të gjithë dhe bashkë. Kjo është tema që Vllaznia ka çuar në vend parë. Okay, pra. Po jo thjesht nga Tirana. Tema për të pasur. Thjesht nga Tirana. Jo, e kisha në kuptim figurativ që të kesh një grup të kompletuar, të jep rezultatet fundit. Sepse ata janë skuadra që nuk e kanë kur kanë thyer kokën nga stoli. Ka dal Imeri, është futur një lojtar tjetër, s'm kujtohet ashtu. Ka dal Dilaver, është futur Dunga, ka dal qendrëmbrojtësi Adili, është futur Shehi. Skuadra ka qenë top. Për të rikthyer diskutimin aty, besoj që duhet dhe kanë detyrimin që jo vetëm përforcohen, por edhe të bëhen pak më të bukur për t'u parë në respekt të gjithë atyre që e duan, ngjashëm që dua dhe unë. Kjo ishte për të dhënë një te pjesa e Tiranës. Për të dhënë një pikë te pjesa e Tiranës. Elton, te Tirana nuk është më ngodhe Kobina, mund të ngjënden element sa do të ngjashëm në këtë periudhë? Do shta Seferi, po, okej, janë tjetër, janë dy botë të ndryshme. Në personalitet dhe në profile. Po më vindin dhe lajmë tjetër, të shimë, me thënë drejtën, një kolegu im që më shkruan që po negocion dhe me Tirana për Reginaldon, rikëthim në kamionatit shqiptarë. Një vjetër. Kështu që besoj që kompletohemi me Reginaldon dhe Seferin për të kombinuar me këto pozicione, me sa kuptojnë. Edhe pse në opinionin tim unë e repërsëris, unë Seferin e shikoj si sulmues të parë. Ndërko, kam shumë merkato në Shqiprinë, Kosovë, apo në Maqedoninë e Veriut? Momentalisht, Kosova ofron, le të themi, financa më të mira se dy kampionatet e tjera, që është kampionati i kategorisë superiore dhe... Më të mira, po më të qëndrushme. Urdhëro? Më të mira, po më të qëndrushme. Më të mira, për qëndrushmërinë, unë nuk kam asnjë lojtar që ta përfaqësoj, që t'u jap një eksperiencë paktën për këtë, sepse opinionet e mia, kuptohet, nisen nga lojtarët që përfaqësoj unë.
Po nga ato që të gjoj, përshëtëm nga kolega, po edhe nga trajnerë që janë duke punur atje, finansat janë mira. Në përgjithësi, ekipet kanë qenë të qëndrueshme nga ana financiare, kanë qenë stabil, nuk kanë pas probleme. Kurse kampionati i Maqedonisë është më poshtë me pagesa se kampionati okay, i kategorisë superiore. Zonja kryetare, më vjen një pytje nga një kolegë, Altin Sulqe. Kush ka më shumë shanse, thot, të fitoj Vllaznia kampionatin apo PD-ja zgjedhjet? No, dash në një herë, sporti në këtë rast Vllaznia s'ka lidhje fare me politikën. Po që s'ka, s'ka, po nëse një paralele, në Shkodër, në Shkodër fitojnë të dyja, kështu që... E bashkon politikën? Jo, në Shkodër fitojnë të dyja. E bashkon politikën pjesa e futbolit? E futbollit? Pa tjetër, ne kur jemi në stadium nuk ndahemi. Por të puthur është shumë, ashtu mendoj kur jemi në këtë situatë Covidi dhe nuk takojmë as dot dorën, nuk japim dot. Por sporti bashkon, pa tjetër. Ne jemi gjithë atje, s'ka lidhje. Domethënë jemi gjithë. Ama Shkodër vetëm për futbollin qajet. Edhe qeshet. Po, dhe në fakt, është vërtet. Dhe qajmë vërtet e qeshim vërtet. Qajmë vërtet tani, dhe qeshim vërtet. Nëse ndeshësh do të vendose kampionatin, do të luhen 25 pril, unë sigurisht që Shkodra e bojkoton fare procesin zgjedhor, ose... Ata se shkojmë gjithë stadion. Po, pa tjetër. Ora është ajo po. Vllaznia, po pra. Kemi gjithë ditën për të votuar, bëjmë herë. Vllaznia, kanë marrë punë, pra, e drejtë, kanë marrë votën, kanë votën. Ne shkojmë mjes e kryejmë herë, nuk e lëmë në orën 7 pasdite. Kjo është shumë e rëndësishme. Megjithatë, tu fesot lajm ka qenë edhe zhbllokimi i Mercatos Partizanit më në fund, një njoftim, por edhe pse tani jemi janar, u zhbllokua Mercato, një fitore madhe, po duhen gjetur lojtarët, është janar, edhe pjesa tjetër e financave është po kaq problematike. Fakt ka patur edhe një mbledhje pas ditën e sotme mes stafit drejtorit dhe stafit teknik për sa i përket emrave që do të përpiqen të marrin në janar, sepse siç dihet e përmendët edhe pak më parë që në janar përgjithsisht janë lojtarët më tepër për arnime apo për plotësime. Por që është i lajmi i mirë dhe është i lajmi i drejtë kam përshtypjen sepse Partizani thjesht nuk ishte i përfshirë fare në këtë çështje në Çinari dhe ishte pjesa apo pala më e penalizuar nga gjithë kjo çështje, kështu që priti një vendim i tillë, ndoshta e ka penalizuar për fillimin e sezonit duke kushtuar në merkato, por që gjithsesi kam përshtypjen që me disa ndryshime të vogla besoj që Partizani edhe me Kryer Lirdajën, që është një merit dhe një vlerë shumë e shtuar te kjo skuadër, besoj që do të bëjë diçka më mirë. Diçka më mirë. Elton, Fjallba e ceku pak distancën, po e shkoqis pak më ndyshe, beson që do ketë disa kolpo pikante në këte janare edhe nga rethanat që janë, në shumë klube, në thëmë. Ja, Tirana e zyrtarizoj se ferin. Doshka kjo është pune më parë. Me qëse përmëndë Tirana dhe Partizani, mund të ketë një, le këthemi, luft të heshtur për Hasanin, që diskutojë si një blerje mundshme e Tiranës, por ndërkohë Partizani, mbas zhblokimit të mundësis mërkatës. Dënimit që i kam pas me FIFA. I ka lidhjet më të forta Maqedonia. Edhe mund tjetë një nga skuadra që të futet ngarë për të marrë shërbimit e ti. Më pikante si kjo lajmë nuk besoj që të ketë momentin, besoj që dhe Vllaznia do të ketë një lajmë për të na e thëmë, por të ta publikojë nesër. Pa e tha pra kryetarja ndërreshta e tha, do ketë një ngatrim nesër. E kam bërë gati, po është top sekret që nesër besoj do prezentojë. Është top sekret që do prezentojë e tha zonja kryetare ndërreshta, do ketë një ngatres nesër, tha. Do të fjallë për nullakon. Ani, unë thash, nuk kam mundësi të flasë në nivelin teknik. Jo, nuk kam mundësi të flasë për nivelin teknik. Nuk kam stagrin as kompetencën. Edhe gazetat janë faqosur tani, nuk ka ku del lajm. Kjo është drejt për ta. Jo, për nivelin teknik. Unë, ndoshta, më të thua që, okej, nuk po marrë përsi për ti paraprit stafit për të thënë emrin. Jo, unë di që deri më këtë momente, ne nuk kemi firmosur akoma një kontrat. Akoma një kontrat. Këto unë mund të athe me kësiguri. Pastaj, aspekte teknike që diskutojnë, ne diskutojnë për shumë. Lëtarë që do vindë e në provë, dhe më thërë. Jo, nuk e thash këtë, unë s'ka lidi farë. Po e thërë me kuptimin që do vindë, do dalin në stërvitje dhe më pasë ndoshta do arin... Jo, nuk thash këtë, unë. Kjo është për pjesë teknike, edhe këtu nuk marë përsi për të flakë. Por ajo që jo, për ku ndrazi, se nuk duhet këtë kuptohen, se nuk është ashtu. Ta thash për shaka, nuk e thash për... Aja, pra, mirë, po, nga njerë shakat bëhen lajmë. Dalin lajmë. Me gjitha të, Ervin, jemi 4 janari, për 2 ditë kemi Milan Juve, endi është bërgati, është forcuar, se mundin dhe Juve në thotë
dhe japet rruga si një mekanist i tërbuar dhe i nuk është vetëm don panel. Nuk është vetëm. Ne edhe prej shumë vitesh. Ça ofron vitrina e futbollit, natyrisht atë Champions po e po, po është viti i Europianit me shpresën që një diçka edhe UEFA sot kishte përcjell shumë çka po gjithmonë në atë ankthin nëse do rikthehen tifozët, madje është shumë e rëndësishme edhe shumë ndeshje tjera që do vazhdojnë të jenë pa atë adrenalinën. Po tani gjithë do vrapojmë drejt shkurtit për startin e Championsit. E Championsit padyshim, por në pritjet e Championsit kampionatet kryesore po na ofrojnë këto panoramat e bukura. Kapi pak te Serie A, kapi pak te Milan që qëndron lart në renditje dhe po jep bukurinë Serie A, nuk po e mbaj mend tani sa vite kishte që. E ti me Milanin. Jo, unë jam i Interit, ti e di, po. Por jam to janë nati për sofrinë. Jo, nuk kjo është. Po tani mos duhet të bëj me shprehjen që po sumurzite, kupton? Okej, për tek kësaj Interi merr kampionatin. Kjo nuk diskutohet. Kjo është prognoz. Përveç kësaj, po. Tani kjo situata që dy skuadrat e Milanos sfidojnë Juventusin është diçka e bukur. Kemi ankthin të shohim çfarë do të bëjë skuadra spanjolle, sepse po i shohim të vuajnë shumë këtë periudhë, mungesë golash. Atletico Madridi dy ndeshje më pak është 2 pikë para nga Reali. Është bërë pak situata për shkak të Covidit, ndaj le të vijë ai 16 shkurti që të marrim vesh më saktësisht si do të jetë situata në përgjithësi, aty do fillojmë ti matim skuadrat e mëdha dhe ti shohim më me kujdes se ku do të jenë vërtet. Pastaj, siç e the, është dhe viti europianit, ku kalendari ngjeshur, Europiani i shtyrë, do të kemi gjithë vitin futbol, përfshirë pastaj dhe kombëtarët që luajnë për kualifikuesat e botërorit. Të them të drejtën, duke filluar nga muaji gusht deri më dhe në vazhdim, futbolli gati-gati nuk po ndërpritet, po luhet kaq shumë futbol sa që gati-gati nuk e di, është nuk u vitet e pabesueshme. Personalisht po të them që edhe në kampionatet e dorës dytë, siç gjithë e dini, kalendari është kaq i ngjeshur sa që dhjetori, janari, shkurti vazhdon të luhet në pafundësi. Dhe është një situatë që fillon dhe ngre dyshime mbi renditjen dhe mënyrën se si skuadrat po paraqiten. Kanë probleme disa skuadra, në disa kampionate shohim ekipe që nuk priten të jenë aty në krye të renditjes. Dhe padyshim që ta lidhim pak dhe me kampionatin shqiptar, edhe në kampionatin shqiptar kjo situata po më pëlqen së tepërmi. Po patjetër. Janë luajtur vetëm 12 ndeshje. Kjo është pak, por që të rinisë kampionatin shqiptar me një Vllaznia të Uta me dy skuadrat kryesuese të renditjes është akoma dhe më interesante, më e bukur. Okej, mirë, si filo italian dhe një osi i ka hershëm, një prognoz i shoh të treja, tha Reja në fund, se nga cmova pak në një ishi x2. Interi kampion. Pirlo duhet punoj shumë, tha Eduardo Reja, sepse jo çdo gjë varet nga këmbët e Cristianos. Po te Milan Juve, Elton? Nëse vështirë, ky është vërtet testi i provës për skuadrën që kryeson më ndalisë kampionatin. Sepse sa bukur është skuadra që kryeson kanë nesër. I pëlqeu shumë tufës se është i vjen mirë, i vjen. Kanë nesër te Brit për një vend do zgjas shumë gjithsesi. Ka të drejtë Ervini se një pikë janë. Ne vërtet mund të jemi le të themi simpatizant apo tifoz skuadrës Milanit, na bëhet qefi që ata po kryesojnë kampionatin jashtë asaj që mendoje që kur ka filluar sezoni. Por në letër skuadra favorite gjenë gjithmonë Juventusi me Interin. Juventusi me Interin. Momentalisht Milani ka ndoshta diçka që këto dy skuadra të tjera nuk e kanë, kanë një entuziazëm të jashtëzakonshëm. Po përballon një kampionat edhe me mungesa të lojtarëve të rëndësishëm, sepse nuk është e thjeshtë që me një skuadër me moshën mesatare nga më të rehat në Europë, në të paktën për to 5 kampionate kryesore, të kenë këtë lloj entuziazmi, këtë lloj ecurie. Nuk është e thjeshtë që të shnosh prej 17 ndeshjesh rresht të paktën 2 gola në ndeshje. Domthonë ka disa numra që të bëjnë të besosh, por ashtu si thonë dhe specialistët e tjerë. Duhet dhe një penalti me raste se penaltin tash kur bëhet faull merret penalti. Është qartë, është vërtet. Si që penalti kur nuk të takon do ta japin. Po. Se ka pas raste që ku ka pas kështu gola na 1 metër brenda vis fatale dhe kur Boshkov trajneri po në penalti është kur po fiskal arbitri finishe tuto jo kur penalti është kur e përbën Tufa si tifoz i Milanit që e tham luan Milan Juve pas nesër mendon që është një sfidë radhës apo një sfidë vendimtare
Ja, nuk sfidë vendimtare, jo, sigurisht në shaka që përmendi edhe Marini që bëhet fjalë për një ndeshje një pro force për Milanin. Milani i vërtet na bëhet qefi, por është një skuadër surprizë, askush se priste dhe besoj që edhe ata vet janë si puna vllaznisë, nuk përmendin titullin, por përmendin ato zonat e Champions-it që është një gjë shumë e rëndësishme për Milanin, për merkaton, që siç dihet, një skuadër në nivele të tilla, nëse nuk janë Champions League, nuk arrin të afrosh edhe lojtar të nivelit siç ka Interi dhe Juventusi. Kështu që besoj që do të jetë një ndeshje për të parë, sigurisht që fiton Milani. Patjetër, edhe unë shumë mendoj që fiton Milani. Sa kishte kjo? Wait and see. E kanë këto asistentët, arbitrat anësor, prit dhe shikoj kanë. Bëni wait and see përpara pozicionit, përpara. Po kështu të kundër bashkë. Jo, ti fos me Juventusin, ti jesh me Juventusin, nuk është katastrofë, nuk është krim apo jo Arbi, një Juventin në një mënyrë. Jo, jam tifoz lojtarësh, nuk jam. Tifoz lojtarësh. Okej, edhe kjo bën sens. Edhim javën e kësaj javën e futbollit shqiptar, jemi thuajse në mbyllje, rezervon java sfida pikante dhe nis me Vllaznia Teuta ditën e premte në orën 18 në Loro Boriçi, big match. Kastrioti Skënderbeu, Loz Laçi me Kuksin, Bylis Tirana dhe Partizani Apollonia. Apollonia. E me gjitha të... Unë do të veçoja Vllaznia Teuta është për të parë. Duhet mik me një stadium Shkodër. Duhet mik me një stadium Shkodër. Jo, duhet mik të qeveria që në lejoj qik më shumë. Kush e fiton kampionatin e dashur Voltana? Më i miri. Më i miri. Fiton më i miri. Faleminderit. Kaq për sonte me zonjën Voltana Ademi në studio, kryetare e bashkisë së Shkodrës. U përpoqëm të marrim maksimumin për të mësuar shumë çka ç'ndodh me Vllaznin, me procesin e financimit, fondet e garantuara të kësaj skuadre, disa manovra në merkato, le të themi jetën dhe situatën vitale që përjetojnë sot e ka herësh, shkodranët madje imagjinot ishte me tifoz se që mund të ndodhte në për sfida. Fest. Në çdo sfidë për momentin që po përjeton Vllaznia me 26 pikë, 6 pikë nga Teuta e vendit dytë me 20 pikë, dhe mëtej 7 me Partizanin, 9 me Kuksin e Laçin e 10 me Tiranën, paktën distanca. Faleminderit Arbi Laçi, qefi sektorit garave pranë Ligës Profesionistët të Futbollit, zoti Arben Dervishi, ku prekëm cekëm temat e aspektit të tereneve, kujdes klubet në të kundur do të ketë sankcione nga federata, mos shfrytëzoni stadiumet për stërvitje intensive në të kundërt në këto kohë dhe në këtë mod të dëndur, fushat mund të prishen. Elton Marini, menaxher i mirë njohur futbolli, por duke cekur ka dhe një kol po Vllaznia, por po kështu sikundër mund të vijë edhe Reginaldo tek Tirana dhe kolegu Ervin Nikolla dhe Endi Tufa që është kemi gjithmonë sërish këtu në panelin tonë presin. Kaq për sot, Fioralba do të ikim. Po patjetër, ne do të rishihemi sërish të enjte në orën 23:00, do të jemi gjithmonë live. Dhe gëzuar vitin e ri, uroj që 2021-shit sjell sa më mbarësi për neve dhe për gjithë shqiptarët kudo që të jenë. Natyrisht, kujdes po, frikë jo. Mirupafshim. Atë mirë.